Wow. Să știi că bun? Live. Twitch acum? Ia e în YouTube, în YouTube, păi. Și știi tu bun să așa? Vezi, tec și să-i combo sana pe mai unii altie, nici ala să-i deșca. Ok, vezi, Ah, live, ok. live. Ani, hai, pa, fac impune, deci, ai te vede nu s-a băut bucat, cât? Hai, dacă. So here I come and if I come go do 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 do. Baka, a jeme kjerë ose me nëjë sen warë dhe mërë? Po. A mund vjene mërë, baka? Që vishë të bëjë një lockpick shpejtë? A, ti kime bëjë lockpick shpejtë? Për lockpick shpejtë të bëjë edhe unë e vetë. Shpejtë, a më dhe vijë. Ku je? Kom, hajde të apartmenti qytetit. Qati përshëndetje dhe mirë se keni ardhë. Ma sport ju orejnë mirë se ardhë. Era, era, what? Mirë se ardhje? Yes, of course. Edhe, që shkeni kalu sot, a e një mirë, a e një do. Ta hoj lutin, jo brud, nuk i nevoj agje, jo faleminis. Nuk du. Nuk du, kur qysh bro. Kur qysh nuk du. Sa pare i ki? Val kom pare. Hello, hello. Qati na o kanal, rrima pak sot. Jo dje man... Ma kan fut copyright që i kum shua të muzik dje. Në budeni. Për ata. A i pas kan rejtë këto me pëllic me MSM e kësi fora? A bro? MSM po. Baka s'di se atin kem një stonë me bleka i shpi. O, e në s'kam pare për shpi. U blokujt të ardet, ja? Hajde merem bak, hajde merem edhe ta mërë qështë. Qështë, 1.7 km. Qatë shpijin e ke shita? Jo, se kom shita, kom majt ato, po jem t'u i... Jem t'u i blej, adin kështu, meren shpijet, vëdin. Kaj qatë në qatë venë, ha? Pa, pa. Aha, okej. A, 100 lojka, yes. E, atë shpijin që konë të bë 13... Së për blejnë, a? Po tash se di njëherë, ta këshimi adin që shë situata, se nash ta blejnë edhe në betër mëjtë, ta mos për du më ngutë, kur gjë heqë, vëdhen. Po du bu qilata, po kuptar. Qaj me këtur në gjithë. Mos ta blejnë dhe kush, sa? Ja, me që fa s'ka kur gjë blejnë. Qo kam vim kë kej bërt këto? Shemur kë i kom shef senet, po shë zotën e. A jetë apartment, ja? Po. A jetë nejka ofër? Që? Qaj e? Qike? Dolla, qike femna? Jo, jo, mrena jam. Qa e ki vesha të patil? Pa, gjysore, bua buka. Kondu! Oke, ja, amonier! Gjysore, krim, tani, më thënë hini. Oke, që s'pë du me hini njerë policaj. Ku dhe në shumë? Qëm që ty të pika? Sa thash? Ja, mërë brud, hini në lajë, se s'kem post rrim pak edhe, më s'kjo rajt nuk deshta me hini lajt hish, ma shë allojnë, po thash hajt, po hini. Se dje kom luj dhej një të nocë, dhej një, kom nej dhej një gjosht me në gjesë. Ja kom kajt belen. A e ki baka punë në mekaniku ta? Po. A në mirë. Vishë zbukura ma bëm dhejnë pak. Edhe, a im ka thonë ta kom nëshë, po nuk mi ka qit nitrët, bro. Po po, nëshë, pa nëshë, pa më stanin ty, bro. Krejt sene qa duhet qa tina qit nja. A tjeret, kur t'vi është, mu habet tjetër, po kom tënë. Ok. Kështë që kërë? Shti bro. Me njerë spanjore më sumerë. Për tashe markerin. Edhe një sekundet. Edhe të shti di shka mrena shtë bre. Pa e kom pas bërë një advanced lockpick. Së përdi kom pas kamit. Ka e kom leon lo që ta. Nuk e të për një lojën pak shumë. Qysh? Ej! Kjo shpija e... What?! Qa të pash dhe... A kështë i shpin? Veta! Shpa, kështë po mërë? A di mërë sa kom punu, djetë rësat kom punu, qa ka bëhet? Qa të veta, a kështë i shpin, se... Kur kesh këto... Man... Qa të ma qide, pak ma herët. Që shpinë të e më në majtë.
Një gjitë me tonë. Ma mërë se tonatën ku përnu dje për me bo një alti sot. Ja, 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 du mu bo nervaz, du mu bo nervaz, pasha Allah, du mu bo nervaz qati. Du mu bo shumë nervaz. Ja, bërë që farë bërë, ja, ja, e nali lajsimin fillën e sash. Sme me vazhdo kështë të putë. Qa dhan? Ja, sme me vazhdo bërë kështës. Si shka po dëshpëru në ka shkollaj më vla, në kështë të mërë. Po du të më kalëzu më vla këtë bëhet diska mërë, e, o, o, njerëz! Ja, qa u do? Presë dhe 2 minuta dhe dole. I ka një e këshpia ta? Së është normal e borë. Trasat këm punu dje i këm bo, se enët s'këm dasht të maru kur gjo. E këm leon ekstra për stream, apë din? Këm dasht ekstra për stream me... me kësi. Me maru altin e këm leon, apë din? I këm bo 300 asi, 500 asi. A i ka një këshpia ta qysh? A të qka bo? Prit. Kështë që këtash? Ja po bona nervoz pa lidhje për qatë, s'po moj, vallaj. Ej! Live jem nëse dënë nëse kina i sen, o bës! A, që tu ke pas shpina? Mërë, këm pas shpina, këm pas full storage-in! Ku shë kjo, vla? Së di. Ku shë vla kjo? Aha. Minë sekund. O, bës, shëjtash. E ku shëti, bës? Pa, pe që to? Dhe... A kom blet qatë i studia, e një kom prezent krejt. As nga rarë së kam blet më futo vla, të në nëtën këm punu dje. Dje ma kanë fut copyright në live, ma kanë nëllë shpune e muzikve. Ega qka u bo? Valoj, ba ka zdi gjion burë, të natën këm përnu burë, i këm bo do plastika, do fore, do koja në nënën, i këm pas vlerë, 100 mjerën në shpi këm pas vlerë, ba ka. E, në shpina e kanë jeka qka u bo? Po dhe, në shpin teme për ma qëtë me bleja, po këpëtën? Po dhe, po dhe, se dhe në kesh ma herët këto? Ta shpë ma qëtë hish? Kesh ma herët këto, e po është, për që ta dhe në dhejta, e kesh i shpina qka u bo? Jo mra, di qa kem bo, kem dasht ketë gengu mi ble shpia qëtu. Unë e ku mble prom qëtu, par prom e akur, qëtu e ka mble bënë, që aty ka dasht me mble një tjetë edhe me morë këtë venin tonë qëtu, apë din? E me bo interesant kështu. Po, ku me di që vas ka ndodhë në ashtë anaj glish? Së, mos ka një këshpijat, të ku... Ja, vë si ka një... A? Po mërë po pritoj me një një stëna të punë që e ku mbonë, nuk po du me mjep për shambull pare, me mjep... Dëmsh probleme mjep 200 euro, e një të kuptu qati. Se nuk më pëlqen ashtu. Kom qef milion që të sene që jënkon që ashtu. Po s'kam faja s'këta, po ku me dit në i klishe në i sen. Dil për i luen si ju mështu. Kështë që këtë trashe? Kështë që këtë? Kështë që këtë jo bat? Kështë që leon? Kështë që leon ormen? Uej! Fal! Kështë që këtë bat? Gjalli shefit policis. Gjalli shefit policis me kalash në shmina? Po? A je i zia? Qa është të diqka? Një meter e një gjelit, gjithat orë. Dardë mi i thartë në këshyre? Prit. E të në falë që ke pozë të tjepi. Prit. Ja, së kam aset ato hesh. A prit, vish prit. Po, kam bënë që është nëllë. Yes. Nuk nash në kështu, nuk nash në valoj, nuk më nuk nash. Pjeci. Ja, ma që është të shif. Thot, krejt, yes, nuk muaj bruda. 500 mjerë do në shpërblim. Apo mund e manë qatë orëmë? Hajde. Dardi, që ke posë është kalëzumë të kësaj? Bro, nuk di gjonë që a kom posë, vishë di që kom përnu 4-5 atë kom përnu... Kom posë kështu me ka 2-300 glasës, 4-500 euro na...
crafting table, kompos. Gjithë shka burs, dhja zve që kompos. Më ishë mi gjithë, më si mi apë kështu. Kompos lirë 1 milion euro. Shui pa ka më se më të bove. Ti kënë që atë 1 milion, 2 milion, zdi. Zdi. Zdi të laj, zdi, shumë, shumë kompos lirë, shumë. Edhe nëse ka mundësini të më shpërblim se ma ka marrë kjerën. Po? Ma ka kohë, ku ma ka lënë kjerën? Nuk di, nuk di, nuk di. A ju t'i kona? Nuk di, një milion, një milion, një milion, një milion, shumë, 2-3 milion euro. O, ka dalë, bre. O, bës! Falë! A bënë ishë më ullë, a më nëshë më ullë? Ta mënë për më më rinjëshe. Ako, bateri kë kërën, që puna këtina. Shëse e nguca pak. Nuk më shiesh. E, sa shpo. Ski haj. Sa je, 1.14, a? Që ka që më konë klasë 9? 35. E, klasë 9 gjimë më që ka që. Kur dojla e në fakultet, 1.43 e pa ta bo. Që atërë më të ishin tonë, gëë, po i malë. Se gjithë i vogërim konë, qështu, më stanin, vës, më stanin. Qa i ki punt me... Qa i ki punt me... Me qka? A vesh bokserita, a mërci? Bokserita. E, mi e pas ke punt. Mi e pas ke punt, vës. Sa, mare, sa, mare. Lek, a ka ma vun. Ma kan fut ban. Halja ban e kom, për qëta... Kino një banë, mëse njën e kon? Banën e kom shok, po. Që ti ka shku shpia? Qysh? Po, ty be. Shpia... Shpia jem e qati? Po. E qysh? Zdi. E tash a mundet ma ble kur që shpi mo? Ja. A i s'ka ble shpia, rastisht. A i ka ble prom një shpi që aty, që aty? E, se anë që ai ka shtin e se në probejt aty a ju? Në është ta ka shti i ty bezbesoj, vish. Full është, full sen është, bro, full. Për të një sekund. Bëna, ku je bëna? Da mas ka blesh bimë bërën tonë. Që që pa të thëmë bëna? Ku je, ku s'je? Ma trolla njëri. Që shbreja blesh shpinë shokut? 78 plastika, 85 glasës edhe 7 tajrona. Pse mërë e kam rren? Hajt, kem qërët arti më të të qatë dë, në që të ki këtë kalëzëm. O, shumë, shumë kompas, bre burë, me 2-3 milioni kompas. Hadzaj, bre, lakse shumë kompas. Shumë, bre, kompas. Qati edhe plus e kom qelë karakteri në ri për policja, kom lënë emni në Shaban Kumlaj. Bashkim, jo Kumla, po Kumlaj. Qa e këtu? Hej! A gore bëbua? A bëbua goreja? O bës? Ka? Ti me që ato sene, po së farë pop kje, ki mund është me bli? Nikom, që ke pasit e në sen? Nikom, për shkrepim këtë pun 1 milion edhe... Da, 1 milion shumë jo. Ati në qysh? Mas jenë njaron na 200.000 edhe ditën e mirë. A mo vlerë i kom pas për 1.100.000, cikur të ki. Po, a di qa kam dhime, në veç koha, bro, koha, se kom nejt, shumë kom nejt, shumë. Më di qa bo. O, shumë, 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 ekstrem kom nejt shumë, bro. Tash më duhet me shku me punu apet, a mo punoj me 100.000, 200.000 bong. Mo si mjap, shumë, a mi vish 100.000, vish 100.000, hajt. Ja, që ne që pas dhime për jepi, bro. Ja, se shumë, 125, hajt. Se shumë. Po, pare kim bong, se... Ej, kam... Qër, slash, më në për flash bang. 17.000, 17.000 këmë. 17.000, 150.000 këmë të talë për të jasaj. Mos jenë shumë? A mi vishë 100.000, heki 50.000. Ma ma, su shumë bre burë. Këmë qitë. Ma bre. Pre ma më një rronin bëngë të lakë tuj. Jo po, që është ashtë lakë. Aj, të rritë njera, faliminez, faliminez, bës, respekt. Po shkëj po për nëja petë. Ishala s'ma bljenë kush të qpimo. Jo, të kështë shiket, e sa në dihë në shku dëvë, që ishë bo valonjë. O, kom pas crafting table, dhe që e ka kushtu 20.000. Kom gjithë cene me detektor, i kom pas se kom punu gati 3-4.000 si në majnera i kom bo, pëdin. Për të marrë i crafting table të api. Ja, jo, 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 që farë se marrë. Hajde baka. Ja, ja, se marrë. Ishtë i thonë falim njës. Fele me, bës, fele me. Ishtë me stoni, na, hajde shim. Shim.
Ja, s'me me tepru, është okej. Pse më nga kap, nuk është që s'ka më. Qa vëndash? Mori BMW e kom pasu, mrena. Nuk është. Ku më nga BMW e mërë tash? E në garazh është? Po tash ku me gjithë atë dhënë si lëkpikin për me vjetë shqituarin. Bësa për ta më rrinë! Ej! Jo, jo, si kem vëlla. Zdi gjohish. Kjo që të shtua? Ja. Shka më në ka jep gaz? So kjere ke pos? E, i kom pos 2, kom pos një BMW E63 dhe një BMW që djedin ato. Se më që bëkshyri që? Mos janë nga rosh të atina! Një BMW që... që kom importu. Bës! Bës! Ua bës! Ua bës! Bës! A e kja t'pullën atë shenë për vëllën, me që t'vëllonin pak ma poshtë. Ku e pas ka vëllonin lak? A po ta më rrinë bës, a hajtë svirat një! O, me det. A mund me svirat? A po ta më rrinë? Smele me. Me tregu se e kipu. Për herë të fundit të dardhë ku e po të shtitë Matilda aty me vjen në fazë. Vallahi më duket çto kon të bëj cena me çto e kom shtin. Jo, kjeri... jo. Gara kështu normal. Prit pak pa bukur të shkon atë në vend. Haj. Ba ka vesh një sekond. Ma si kom për një shronc kjerrë ta shkojmë të qyjmë. Çu rekit çto rastësisht. Më ja. Të çitam dogën çto, veç kjo. Po, po. Nalë. Jo to. Êshtë tjetër... A, kam thët diçka për të. Dëshme shku të një parking një lirë që. Po, që është ta, që ta jenë, perfekt është. Perfekt. Ja, e kia të bushtiki për veti që për reqa. E, një gëm, që to e nresi me parët mija, e qa to për din ti. A, e full të një vështë. Po, amo, po duvish pak jashtë kështu me nresi. A, s'ki... Kjo, s'pëllera kësë sa në s'ka, veç në gjyru nësë dënë. Po është zotë s'ka asë një pikë s'pëllera s'ku gjoha. Jo, ty, be, jakom nuk e që ka pasë. Po s'pët djenë marrë mërë burë. E, ko... kjarë i falë të daj, kjo maj mirë. A ko fara o s'puja e najsen? Jo, sa më bëtë që kjo full t'junë me bëpë shemë? Që kjo, se di valojnë, falem kjo, mekanikën. Kjo ka kushtu shumë lirë, 130.000 e kum lirë. Dhe qimet e në ketë njëtë, për çdo kjera, pëtën. Ah, okej, pra. Do më thonë... Qimë qambull, qa përdi një pjesë, kërton 2.000, një pjesë, 1.000, një pjesë, 500, atër varë. Okej, do më thonë mekaniki për funksionën. Po mëre. Për shko me bashkimi, shko me atë edhe tjetër në të edhe... Okej, bës. Hajde bës, hajde falemi njës. A po ma përmenda... Ja, ja, hisë më stani, që të leme, hisë më stani. Okej, okej, feleme. Ollak. Ku jeti që po vjen, po vjen edhe po vjen shpia Tjarono, ej! Ku je? Ama ej, të shfak, kurina ole që të re kasavati 3-4 me ljujt, mu ma që t'ke shpia në tonë, shpia shokut. Një shpia shokut, në tre saati, një, në tre saati ku qkojmë na me flajt një ti me këshu shpinë shokut, ha? Mëre ditën, ditën, nga t'na. E që boti me konë tre saati, gruja jam e vetu në ty. E a, ty shdi. Qa po kesh, qa po ngërdizesh? A ty zdi na? A e zhete për më venë? Shpita me ki. Zhete. Ja, ka të të përdo minë me, ja. Ta më vajo, hej. Jeee. Të baj kam i blej shpia të gjithë, sa të shep, po aset të pashkin të asaj kam shpia. Ja, ja, tashtë e ajo shpia jam e mos ka ku shepri. Jo, ja, po të asaj kam... Edhe për transferoj, edhe grun për transferoj tash dika tjetës. Jo, be. O, lak, nuk mu e lua ty, lak. Vjen bo në misilë. Vjen bo në misilët me crafting table. A, lak me mo vetë në tonë. Vete vërdo mejnë, lak. Këpëtë i bëjë. Qati, qëta shë marë ato, po jem ka du që ti kjerë mi atë qitë një tërën. Ha dhe mërë, vej. Ha dhe mërë, lak se njerë, përhaja mërë e burë. Ba ka që të artë të ti. O, lak se me pak o burë. E të vërdo mejnë, vej. Lak e të artë. E njësa? Të kush. Ba ka pëjtëm të bukanik, ej. Bardi. Po tani kjerë ti thaj zëla. A jesh kë? Alo me bund me ti ti mos i lla. Jo, çak. Ju ka bund kë ka kanë dagus. Baka kallzoi sa kushton kanë dagus jaknë. Ganat gusi?
kenet e guz. Çka kenet e guz? Çka mi boni kenet e guzit? Hajt. Unë s'ta kësha vesh atë jak në kur me kushtu dhe 500.000 euro dhja budala. Së mos kjo baba për të që një sanet. Kla kjo bund. Belak. Unë e bunda nuk vesh ljaku. Unë e po far trenerke, far e Soliveri, far Adidasi. O, që e, Soliver vesh për mi kanat e guz. Unë kur një teme së kum një kanat e guzin, kur rish? Ja, për e për dalë. Bashkim kuje, bashkim. Prejt o datë. Qa të janë? Prejt, për maste. Qa të shekin storejt shpijet, janë stanat e mijat, shpijet që i kom pas. Në në lakë, se të mijat jenë bëtu. Më mëse kam përnu gjysore për qatë. Lakë titullin e pas ke bërë shumë të mirë. Po, Poli është, Poli Veriut. Ku je baka? Da ti, ku je ti? Qa më bëmve, ti? Qa? Ea, apo më në qëna? Shumë. Apo, qa bëni? Ta i thonë t'i fali për njerë sa jo po Spider-Man. Hyp baka. Se baka je vesh shtu me drip. Baka, ku i kia ta tre konqat? Për asalt. Ku i kia qitë zim baka. Jak, a i bërë e tjumë që bëmë e dhe profesore ma. Po, më lakë, sa një vesh. Po. Ka du mi i blje një 5 tiket, a lakë me lujt telebingo. Mas pëm pira në ditë që breja stash. O, që që? No, këtë gjash në mire, bëtë. Qa, me bëmë se posë shpije, dhe në shumë. Aluminat? Shqitore. Bashkëpa, po po rëti të pokari ki? Qa me bëmë këtu? Ky është mekanik, më tha qa me bëmë këtu, ej? Po, që të kërë sojbe të potë, juni. Me pare, mëre, me pare, këm pare sa dush. Në vizu ti. 150 mjerë i këm e veti. Shtofa. Paka. O ljo dhe që bune. Gjomadzi, Spoiler, Branika, Felne, Amortizera, Nitro, qka ka mundësi. E dhe një vinil s'mi aqet. Bës, a je mekaniku t'ja cili? Baka, qmimin përmi 200.000. Nikom, që kjo është ndims mekanik. Jo, jo, Nikom. Po edhe bashkimin. Me kopare. Vishpak, por zotin. E di që kopare. Nikom, brud, Nikom. He? Pe os din zhe. G. Pe os din zhe bës. Ako kar vinil si e kësi fora? Ako kështu far dragoni mi a qita ona shë kështu? Aki? Bret, se këshyram. Me nitro, me kejt bër bës. Po s'ke bë pore. A, kërë. Lek, mi e pëshiz atë, së në është një në rrë. S'po shë, terë. Terë? A dhe zja dritët bës. A dhe far dritët. Ku shë far kjede dukër pas ka. Ja bëj lëk pëjtë kështë në shpejt, së pasko. A, lëkëson e fulli me to, lëkëson e... Vizdeshte mi dhejtë zdritat, bre, ka ki rjemë, se pak tërë së. Pës, a munësh mi dhejtë zdritat që asoj që ti ki rritë tërmë që përmë bëtë dritë pak? Për dhe zja. A, për ma qëtë? Qo, për të një zhëmë, lëkë. Lëkë. Dhe zja ti bësë, s'kom lëk pik, bre? A munim i sht Po jëm po adin syza që nga të i përdur në kështë të matë mija kështë. A po pedi, pe koptaj që apëtu. E pe kështë një parë sani me shumë. Që ta bilë? Për shëndetja. Telanir, kuku. Për shëndetja. Kuku. Kuku i non qaponi. Kuku një zoti. Delanina. Kau mokes. A më sveta. Qaponi. Kështë këtë jetë. He, te aran. Ja, iqe. Eze vrella. Po, shpenon. Po, ma në gjeti tjeze bës. Tanzone. A ki kutre? Ti me tap apolezi. Ala boba ish. Po, e më bong, po kushtu. Ski tjetër... Që ki tjetër punë në kry. Së shpullem. Ja, ja, së kam tybe, kur farë punë. Vist një zërë qa. Mekanik, një gëm. Që gujnë oke? Jami. Fëll. Bo, së kam të në kry? Një kotër pes. Kjerë jam. Ashtë të marim të. Ej, o ti, a mune shumë valjarë guqat mitë sunë vishpak? Falim dhe i trush. Respekt. Qa të ishe me bo? Pe asë dinxë. Qysh pe asë dinxë kalëzë? O, ljakë sa i hodë ka mitë sunë bishë. Me thellëne. Me Branika, me Njyrë, me Gjoma, me Nitro. Edhe me mja qitë një vinil, po. 300.000 kejtë. Qëfar 300.000 t'ja budala, qështë 300.000?
Qa dëmi për këtë? Aaa, ke po pare. Soj fort, nuk së bishi. Ta për një bashkimin ashtë. Shin herë du t'mjë kalzu vla. Bësa e mekanik ti. A je kësi trip. Po, mekanik. Mekanik jam, mekanik. Me bitcoina, me mesen. Ani ap manesht të kjerim. Me bitcoina. Po, bashkimi për dhe me ta... A, okej, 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 se dila, fal. Që të në ta hryja dhe, ne? Jo, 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 bashkimi, bashkimi, së problem. Jo, ba. E, ti kërën, kërën, të të tëk. E, ku e mërë kiki? Ku e mërë? Sa bonë të? Sa bonë? E pas këni sil dhe losti, na? A, a, e, all but gold. A të bojmë luft sonë të? Ala ile, që që e dhe qëto, mese me mbë luft këtë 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 për $100 për kona. Ja, ja, para, kom bës. So ki? 6.000 kom. Po e lung, kosh. Rë vish pak, rështë. Me 3.6 me ti pasko, se bët mëllë. O mutin ma hangë, që me gjatë 6.000? Ne, të lapëshin, kratë, lapëshin. Pa që me jam ki dëst. Me 15.000 kom. Jatë kom, dës ty ja kërkon hish. Ani, ta më një paske për crafting table. Ja, unë e pasën shpijen, dhek. Që mi e mund? I valë, Nikom, a kini altime shqit? Po. Sa ma shqit një? 15.000 ty ta shes, që unë e pasën... 13.000 unë e që? Për 10.000 ja uje part fillë sash. Hajde. Po shalloj. Ami. Po valoj, hajde. Ame. Hajde shqit. Ma së më ljarë gafarë që i dhe losti që ti. Pisu të cien dhe losti janë. Ja, së pëta shes. Ajde një më t'pipë. 5 mëjtë. Step back. Jo, jo, 5 mëjtë shumë jo. Në botë bre, se më të në shkjerin së këmparë, valoj. Ungëm. Ajde, folim pak. U, bashkip. Apo dhe një më qipjes. Dhe me vonë këtë senat, bëtë mi andru. O, këtë, bës. Me spoilera, me këtë. Ja, i gore, ka bërë mërburra. A ki e farë antene të radios? Ki pare. Shëndetje. Ki pare, zë. Në zëtë. Shuj, shuj. Bës, 50.000 bilet. 20 ku t'ja njës, ku t'prarën dili ka lindja. Ta bëtë e bërë 20, re. Qërë, 11.000 t'ja për jaltin dash. Ja, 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 ja. I kom ato senet të shpia, po përpritoj me maru, ish, okej. Në me shmitë, po t'aja për njot t'u prish, ish, ash. Ndrysh, kret. A prish në altia ta? Po, në t'ku, që ne kom. A bën vishë ma jepë, më t'a këty? Bret. A ka nëj sen që e nërish? Në t'a këtë, t'u në pos. Mjë fart. E kini rohalon fije, qështë të jetë banka këtu? E i kontrolloj banka, shoki. A ju i kontrolloni? Mi bo kraft këtë sanat. Por zonë të në kjo, me shka duhet? Sigur thermajt vynë, laptop, laptop. Po ku mi morë që duzane? Nuk po di, e ku mi morë, nuk di im halon. A, okej, mos është me lip. Black marketin e sana? Jo, është një vemesh për këto sana. Në qëtë USB jështë të sanë. Kretë blihen i vena? Nuk blihen, bohen. Kraft, pi alumina, pështë të në sanë. A logër kështë të kanë gjithë. Okej. Sa të bëhet që ki karë për të në? Në problem. 77.000. Sa? 77. A e një t'jo mërë lasën? Në gjashtë e dipë, mi dipë. Sa i ki? Sa i ki? 50.000 i kom bas më si akoj në me 50.000 e da me nëshim to. 25.000 për da këndë rejqë, bro. Krejta? Me material kines, bërja. Me material kines, ishtë nashtë të duhej. Jo, jo! 30.000, 30.000. Jo, jo, bos, jo. 30.000, bro. 30.000 njëherë për gjithë mund. Me felne, me branika, me spëllera. 30.000 material turkis, bro. U kry. Jo, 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 posh, zote, më shtini senet kines, në të hej. BMW është kjo. Edhe me senë originale lëshone, le më mja qita asine. Dhe të mëngjërës me sprejt njerëve. Sa më trasë e laka? Mos më gjeras me sprejt shpërjet a prizat zotit asi për nëzemje. A bën nëjë problem? Spoiler, Branika, a ka diçka kë? Vish njerë dhe të më kalëzut cilat për të pëlqenë njyre në masë pore që kime bërë. Nikom, a bën një njyre thiret është e kushe, po thiret candy? Candy red. Po, candy red. Kështë janë drej për lasin. Hajt. BMW-ja kuqe shkon. Qyshda? Candy Red, o shkja, po? BMW-ja në kuqe du me bua, ka du me të ra. Qati, qfar BMW-ja me bua, qfar në gjyre? Qfar pëthuni?
kuqe, aj me det. Sa jeft e boni? Dhe vet kuqe, stash për shumë. Qa ka me blek tu? Bënë të zë se mu ka përzi Candy Reddy me Red Black. Mërë dhe unë e pas natë kuqe. Nije. Gjo ma të zi. Njështë kjo kajtë më në më konë veç. Dhe kuqe ju. Anane, shri pun duha të zë. Black, komplet zi. Bravo. Black candy, black red, yes. Njerëvi shpjes gjellëm sana që përdo një bërë. Okej. A ka di kush me vjellë në i shpjes. Ka upe, kë. Hej, mani bre blazen bre mani. Gjoma, dej, që është të skit. Skak një në gjoma të zi. Ja, me qino. Ki fel në kjera? A ti me prej geqa? Po. Shtitë të fel në treja që janë. Hajt. Që të është palqe. U, që të është në fot, da? Dishka treja kësi. Njejta, po. Vabo, ishtë të këndë kësi, ashtu. Tjetër dishka? Që është të fella, që është të... Piren se është të kadal kadole. Oke, ishtë për stani. A, që të për kemi e? Pes, mo. Ja. Në jote. Mo, se në kina bo këtë rënë, pa, mëre. Gjeje, mëre, kështë e qalëzë dhe një qalëzë në ne? Sa to këmë të mira, vëllaj. Kusht da e? Sa to më të qynë. Ish pak, po se makin co. Qërë, një, pishpije. Ish pak. A jenë të mira shto, mëre? Mira, qërë. Qërë e ki verzion 2, verzion 3, 4, 5, 6, 7. Qëto shto? Këta e një? Lija që të senin fukaro, a bënë që ato? A, ki qefti me karo. Qasime, edhe fellën e zezë, a mune është me bobës? A pas ka diçka interesantë të rrënë? Ljak, rru me përme atë gumë, ljak, kështenin kipek, pëse përma e gumën e zezë, ljak. Zezë, mërë bosë, që është kuqët, zezë, bosë. Black këtë, si kur ma fi. Qaja, pove që rëndzurë fëtelin për gjepit. Qa ashtu pos dzeza, bo një krejt. E ndzur fotelin edhe laptopin për gjepi. Ade se shkum lak. Hej, ku pëtë lak për televizor. Ua, lak e qa televizor, ote. O, më falj. Ma mora se nga doa qaj monitor. Kjo është e pora, që s'pëj lirat. Oke, më falj. O, e të ledzu. Të ledzu e dhe mu. E pora, dyta, treta. Dyten. Kjo është me shysh, e më në tjunë, kjo me kërë një kërë. Përshëndej. Dyten, qëto? Qërë e djenë që të dhe po fatë? Qëto? Qëllin, qëto, qëto, qëllin dush, bës, ishme... Qëto qëta, mësaj, se e kom... Treta është e vënvej, se e kom pos, e kom pos dyshi njerë. Shumë ka përqy shumë. Rën, ama net mës mu bo budon, qupi a ube! E kjo se stok, ose carbon panel, së të vaqështë. Tjetër s'ko, a? Ja, vishë të bja. Qëtë e qëto tje, qëto li, a? O, rën. Qërë, vesh me i për mja ubë, qërë, dhe të dhejna. No, për i përbur, më zlejmë në bëndi, që ku është të të këshu qati këta që dojmë bëndi në këtë qajnë, edhe nuk i nali. Aji. Shui? Qërë më nana këtët. Uuu, hajde, hajde. Qëtë e mërë magesën? Hajde. Ose karbën, ose qëtë me njërë, ose kramë. Karbën di, dze, mërëna dze za këtë të këshu, apën? Qështu. Qësë pas ke shije shë qeqë? A ki kjerë pës? Shri kljo përë? Kur të bjen kjerë falë për shije, hajtë! Në rejtë që kljo këtë një për shije. Qa e ka bëbë e? E ke këtë mod pidurve, E ke këtë mod pidurve. Andri Lule. Shuni përse se kam dhe një valoj me këshirë kjerën që ka bëhet? Kushe që këmë rana mëre? Kushe pepi kjo këtë në nëjnë gjyshëq? Ej, ti me të barë, ej. A shërë. A ki cigore? O, mos që se që përmene... O, gërdoj, papa që... Dardhe, a dhe që fakulteti jam du të këshyrë, po që ashtu është kualiteti. Vesh like se keni bërësati, keni arru. Hello! Lek, qërëm njërë? Shuj, qëka është Roll Cage-i pa se nuk diju ne? Kukavice! Gjoma të zi që shtë bjo bëja. E strata moshët e një të si pa dva. A s'ka full të zia? Ja, qështu, leja, perfekt është. Jam krenarë. Dera, pivika kjerët.
Mirëm krenarë. Me fshi zbir? Shumë, shumë po falni, shumë. Fanitore, me fshi zbir. Shumë, kje, mas pëtuta që e pik jokënën me në gjyra. Koku! U këthej për fillimit! Ma zi, ma zi. E këthej për fillimit, ja, kaj ti nane, ndesh ta shqa punu me në tëj. Qo dhe isu, që mund? E këthej për fillimit, baloj edhe shumë balë e bukur. Se ki fagur e? Së pëtu me... E këthej për fillimit, bën ven, ja, kaj ti belen, bap. Qa prej ka mëre? Qylek, qëm të angër li gjav, qa pëtë një? Qa e të angër lek? Orra, që t'ka qaj e mërë? Lipirëse! E? Bëm bërë me shtok. Bësa... A u këthejim për fillimit, a? Jo, jo, ta është dhe t'mi morë në senet, ajo është visë që është duke t'ke dhe që pëtë me bu. A, po, në e krejtë më thona? Ta është njo ka njo në dhe t'me maru. A, për shë që kë? E, veç pak, bës... A ki bo fëlltjun, a ki ullë krejtë, me nitro me krejtë. Ojla, ki du t'mi bo krafë, shtë me ketë mjamë. A, okej, bës. E, o, du t'mi nu. Po, a, bërë munja? A, për të hamburger! Po, po, që e hongra një, që. Po, ti t'jollë, hej, po, ti! Që këmë mekaniki maj fort në botë. Po, që ka përshirë të qënë burgera? Yes. Qërës në gjirën në 100.000 Bitcoini të kom. Mos më qërë më dhe. A, keni një konti. Mas e zdua një muzikë, mi të e unë jam se ma kanë shlyt djekret. Ik. Mos më dojë gore. Valoj po. Dy euro ma pak i kitash. Mos më qërë, mos më qërë. Qe bu dalë, qe qe. Po ti këthej për masë për para, ku për të me shti. Po, kërë në shti. Ja, s'moj, nuk moj, nuk moj. E ku ta lënë në bëmi në zëz? Ta shbo Shri, nuk pas ku po të hongër! Tupi e të hongër, të. Tupi, të hongër, të dhij, të pëshur, të zbillas! A më të një kakull! Pari lakë, më si të pisë të madhe, shpisë për vijë? Ja, të të një, së hongë në këtë vazhë, dhe gjithë. Ej, ti! A mërë me përve? Ikë bëj kanina! Pisa milionet për ju, dhe një? Hëtë, hëtë, se jetim jem, hëtë! Është shumë zërë me kryptu kjerë në kejta, pëshën qati? Njëherë me këqyrë shemë në qyrë shdoket. O, o, me. Bërë, o, me. Shina pashë të bashku, ne do të festojme. Që kur të ratoj dikën, janë qëj qëta. Që kjo, a për me pëshin gjenoze? O, që që? Që që të muzika, për qëj njo? Mama, i kërgohë në unë e lakë. Që që vetë kërdoj? Këtë kjerët du t'mi blenë që të qytetë qatë i kësme. Ma prace! Ma shumë zërë. Kukavice! Që që në gjyros? Kukavice! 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 Hajde, që që në gjyros? Kukavice! Nuk të më pëtave njerë tani i hi me ndyra me sene. Pe një vetë ndikon po kujëm ka e njësëm ka dhe. Oh, kuj për një jetë! E kon zhu në radio, kon zhu. Mo Beljak. Mo Beljak, që e ka i putam dhe ka nale. Nale Beljak. Nale këtë motë! I që atje ljak, që e u ka të një krejt. Kua zhej fuat për doke ta. Kajtë sena për dusht mi bo krafti. Kusë që kë? Më du t'mi ablenjo 4-5 nitë. Orra, që kështi orra. Qërë, mës për tanë gjyros me zbrejt 2 eurove. Mollak, mollak më të shumë muzikë më së bëllu. Më shumë, më shumë se ashe jejt. O, t'i shku t'lloba. Që më qitë ishte o? Kusë është e Allah i lirë të takë për fërë t'bajke. O, baka, a u kaj au dënë? Veshë dhe të gjyren. Oke, që, oke, të logjit. Kitë për la sejnë të bërë. Portimi! Hale, bre. Pas, vinil nuk ka, a? Pa njët bërë kja. Kusë kërë. Stajzë, pas. Bëveja, bëveja, bëveja. Kjo është video jeme, nale për lak më zë bëllu. I ka lak të jelu për e tëjtë. O, pur, nali këtë sene, si jam live! E, këtu jemi me... Kjera, një kjera që... Që më tome? Nale, o, lak!
A ma keni bo funksion? Bës, a ka vinil? Dre anxyrën bashkem, bashkem! Që, që, e cëllëm janë rrë? E sekundari më bënja black. Bës, një gotë me qëllë herë për des, mos des. A ka vinil? Dragu mi a qitë një farë. Ona është me qitë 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 Lemë më njerën, mës ja që lemë zë njerën mërë. Mës ma të rëbobë këndë. Nuk t'lyj pa zhapin, bëc. Ja, nuk e zhapin dragu është. Se ke poti kohen kërë, aljo. Nale, lak, nale, lak. Po jo, më shumë një kongë se ko përrejnë. Se ku, ku i shpa. Përshëndetit tonë mirë sërët në një video, jëmë këtu qëmë në një video. Asë të bëha? O, nale, mërë. Nale, bëdje, mamë, se të prëni tësh? Qësh me e këta fëtë të shkejt, e modin? Pre të syre? A, që, oke. Ja, të shpa njerës, ej. Sa, farë, do ka e. Ja, së fëllë, anë. Qësh bota. A, o, patrë! Hajde, bës. Sa porë e ke disin të vli? 245.000. Sa ma shetë që të të presht? 400.000. Jo, bëj! Ajo, ka bëj. Edhe për dhe të njështë e të s'ko me tjep. Lje, bës e ki. Qa o bëj, mëre. Ma shti një fejl në shpim. E ku shetë që kjo që të që është me që si okne? Kjo është bashkimi. O, kjo bashkim. Bashkim, ma e mirë. Bës, veç në gjyrat kam e ta. Po, një shkat. E, o ko, kush ato shlu muzik, o zët. Ej, kurta. O ko, ua, që? Së po mëj mu afru që tjerë. Ja, si, një pa shumë zë. Po kam dhe okët. Jam gëtë që pate krenare në një kota. Ja, ikone... Po, buk njerë e të një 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 A bona e qysh më që ke bëndi? Vish në gjyën e zezë për du. Jam go shqiptare. Edhe felnët e zezë amër si pas kim bo e lo? Nalje mërë e. Oh, oh na. Kjo ku shetë qaj qëta bre? E në dhejelin dhe këtë. Oh, nale, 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 nale. Tu i nale burë më së bëllë ljopë mërë vla qa kjo muzikë dhe nuk shetë vrapojnë. Sko malti se kësha vro, pasha alloj, qo mërë kjo? O, nale, e. Qa ti penali zoni dhe i se dal pishti mekaniki? Nuk i nini këta. Kja, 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 vlo. Ska lidhë se nuk njët në live, mo. Yes, njët më në live, ska lidhë. Edhe felnët e zeza. E, full tune e kini krya? Oke. Shumë, shumë, e nalla, nuk im kaj pelshejsh tashti se shajzin. Se dhe të mira. Ko, që 40 minuta të kem hi live, ej! Nisja. Për lirë në gjyrë është të lirë. Sa shpejt për shkom koha, ej! Ate, që anë gjyrë e felnëm? Felnët zeza. Vinil nuk pata? Po. Qysh? Vinil, së kështë nuk pata? Janë rëva karrika, zë mërë. Oke. Qëta shë këqyri këta? Bënja filmet e Zeza, qëta shë këqyri në ato për leverin? Leverin, qasi se sfëdimi thonë burë. Vinil këta. Bir, marrë uve me dhe më rejse. Një kisa në zbëvolle. Qashtu mdo këta ashtu i thojnë? Tëri herë jam dhej pisa bojt. Nuk mu i një këta të buhe lëbërë se ta. Edhe këtë shkull. Aje, po tu nga mësë përfejt me fillimin e Allahi. Jo, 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 bre! Ti, jo, a unë e banë. Shish nga ojka njerë. Dhe këti i ka thonë, hëgja mësë me një muzikë të shqipë. Kërkej pojtje, Dardan. Kupe njeti, kupe njeti.
E një e mërën e këto mëti aty. Këj shqit pare këm po. Po ta radio në dorë, këll shoj e mëti. Që s'ku s'ku kanë drote isha dhe? Po dole për qitet e bje më nalë, ata... Trenushat. Djej kom qo muzik, jash një fut kapiraj. Nuk e drenu, nuk e pidero për shumë. Që shoj të boslika, që shoj lujt një. Slika me i dorë vandomi, e? Nga, s'ka da. Ta është liveri që pëtën... Ako në e sen. Qëtë po shpenze Shom, shom po asine. I shola s'pa këthem pëjtë zeros të njerë se i ki pëjtë. Deshte nga rosh njerë. Që tës dull sen. A? Mishtë kuf të zejës. Pandirit. Kada ka dalë që është në vakë kejna. Që ta është e këqyri. Ja në ko drago. Ska të shka? Që ta ka dhullan një temi. Ska lidi, ska lidi. E full tune e kështu e ki bo? Pre që ta shi ki... Jashti kompjuterin të këqyri. Edhe nitro, ame një të këtë kjopa. Uhë, lo, uhë, lo. Që këna e forlla. Që a motorin të jotë. A mon, men, gull. Kojnë në hongë. Kanë regull vëqë edhe një të qekë. Ma kam shiju, këtë rokë. Që ato nitro, që ato e kom krejtë esencen. E mon, men, kur ke pasë shikë në u këllë, e, tërëzë është, bëllë, që e vrojtë e shpinë. He ke më shkuje, ja mas nuk kom me prek mo, ik më se që i sa që tu jem? Aha, ha, më shobaj, më shobaj dhe nëtë. Ja, ja, në kitek. Në dhe shpiti pos. Bëll e mirë në kongë. Amen. Shola pa të duer me të shpejt. Smu i minila kë që e të full. A, da, kri pa fort. Vetek, shyrit. Ja, pa e shumë e shoj me nëzët një. Breaks nuk ti pasë nga dru. Do me thonë... Epo një kam pion bull dhe. Brekt? Po... Breaks. Jo brekt, jo. Nuk e dhe kjo është belban pak. Më nësh... Më nësh mi mënurit driftarës. Jo. Ndytja. Gjomat? Naja. Gjomat e ka po, ha? Naja, e. Gjede, e, shet. Gjede, tjo. Driftit. Edhe pes, jo e më spiqit ato driftit, hej! Mo, driftit i nua, dhe po! Mo, bos, mo, qëfar drifti? Dhe po, mre? Nuk thash mre, po qëfar të thonit, hej! Igora, mre. O, mirë, ne. Edhe pes nitro. Pes nitro. Pes! Edhe pes doj për t'vyna. 50.000, 14.000. Ti janë hon, po të në bëshkua? Nitro, 3500 në një nitro. Hadi 40.000 bësami 4 cupa, pra. Uaj, Liu! 40.000? Qo sa i gore kem bo? Pre ta vej. Keme na qik minuta. Qëja ka puqen? Haki ka bo dhe... Ku? Adi qita dhe i. Gret, mune, më kamo që i fërt ju. Hej, o te arra... Të s'ku të fërt që si më ta shti gjishtim fit? S'vullon. Gret. Asun s'vullon. Një të përmi asit edhe vetë, s'ka përne. Renushat, vrapo... Hej! Hajde mëre! Hajde bës. 40.000, abo, kejt! Pa, pa. 40.000. Në dhe subte e me ndresë, ma shvejt. Dhe të njume... Shë, që shto përvanej, shë ti? Qysh? 82. Paypal-u. Ku? Sa shumë ka valo ishtë? Da shen... Slash... Men upper slash billing. Edhe në në shkujit e në qëta? Ngull, apo të duke që e ka bëmë mëtë me qitë kërë? Në s'fullon. Asë në s'fullon. Që të gjellë për të atë postë të më pëlqenjë. Driftit e në dhe, mila. Për drift. Drift ka, si ty për të t'i shkojnë bëllë. Apo din si ta bësh dhe të ri? Me ty me ty e kozë me muja. Ja me mu s'fulli kërkosh. Super, ta shte edhe... T'jepi 5, pra. Për dresa i mërë i për guma. A i bëllak, a ti bëllak. A shkullu me. Ma o lakë në sutis, ma prit lakë, prit. Qysh? Hajde ma që kënë së më s'pjave për këtina. Që lëkuj, ni. Që këtë kërën matë mirë ka që këtë kushi, ma shumë për më pëllqenë, si jemi. A ma mu. Që i bëti në më morë forë. Edhe qysh të në garozët që të frapë. Qysh të frapë. A kumbo krej. Dhe të me quf. Një i lire. Bës, falim dhe të bës, shijem. Stop ta, mi nga begrym. Mekaniko merë pak ma shumë. Me mu
A dhe rekë për të presë jashtë. Ku drita të sa kesh për mirin? Ja, të mëre, në mësë fatë. Që e prishim e të parën e... Për t'i... Po t'i be u rokë e t'jonë. A shë zotë, se kom rokë. Fellet. Që u rokë. A si ka datë nuk të kopë, po mu nuk o kam pëtëshen shumë. Mu nuk o kam pëtëshen shumë. Oj, shpejtë ka pëllu, oj, rrashën e tërë. Nuk është edhe i ketë shoti, a më masi e po, ta thashtë të bëj full tune. A më i mi ikë policisë me tomëre. Rrydak? Po e se jam të pi cigare, zë jam i medalja, mëj. Nuk e të. Po, po, mishë. A se ma, fra, shoka dhe. Dripping alo Espanyolo. Kur jo? Se ki këna shkejta për. Qëta që tu garaj nështë atyjo? Mirje. Pazi në si fshi, nuk e kom fshi, nuk e kom fshi live në une, po ma kanë bo copyright. Do farë web media, zi që tërshin. Ma kanë rrasë. Po pa i kaltërët. Ne, mi është të kry. E pa që, kënë se direkim. A i ka qitë më nitro e si di? A i ka qitë nitro qati? A jo, halo, si ka installu më duke ta? Ti dësh mi qitë më duke. O ju nga gullet. Ja, pa jo ik njerë këtëcis në sto jo. Po? Po, më përprovaj, lis të këshu i a jardin. Ne mund një gjerë. Dobre. Që më fërë i forti. Ja shumë i shpejtë, shpejtë alloj. Ka qitë një treja qesë mëri? O rrasë. Ja qitë ja. Qesë. Mëllë? Oh! Oh shit! A më kjo direkt përdore të lehtë. Direkt përdore ka kjo lehtë. Më nuk vanë dhullë që. Ja, më. Ja, po së dhe njështë ashtë. Më më lehtë. Pixel në flagë e përdojrë një, më në nërë të një vërtu, dhe dhe. Kozja shumë për të një maj ka një tërë, ha? A të përvej edhe një? Ja, ja. Uj, pojt, anë në për qëtër. Hajt, tjop, hajt! Hala, vaj e së ki. Me bo një krem gjithë qysh me si t'kerë. Gjithë qysh në atët me bo një krem. Heni shqitorës, heni shqitorës. S'ka ma advancët lëkpik. Pyy, asën se kam t'ive. Ki mërë ti? Në shpi e kam. E o te e ki në shpi? Jo, se kam shpi. Po, se së regjin tem të ka qitë e ti. Une e kom pas. E ki në shpi e ki. A e sigur? Qenë qenë. Idi dhe e shkoj shpi e mërë. Jo. Unë e shpi në kisha. A e sigur të? Po be lek. Atë s'ta provojmë një, atë e vështë që kështë. Po e s'do shkët e shpia. Atë mërë një mutën të në më dhevë. Amo, po provojmë një njerë që s'pojt të një e prunit. E ku e të shkute? Amo, kë kërë nuk është për mi ikë policisë, besëm. Kë kërë nuk është për mi ikë policisë, kur që sheshë? Ala e ki një të në dhejës të i. Ja, edhe to këtë 3 euro i pëmejnë. Të one flakët të shqit. Kua? Të ti qëtë që është. Dhe kompiteri me mirë, a? Kompiteri? Êshtë kompiteri të marë mirë, a? E mërë s'pas kema salti, mërë? A se që po duhet? Kua?
Nazajn. Ja, jo mërë, nëse hinja ty të kapi pare, nëse po duhu ishme, o nëse hinja ty... ...e ku gjëhe që apëtin? O, se i gjë me shkaj mojmë? Në atik. A kithik? Me blejmë me kakikin? Të kam të cendë, s'kam mërë. Në kështë unioni lëtë, të cendë në kem. Parë zotën a. Në në ishme u të le. Glitcha? A e ke shpijen ti? Qa që ke shpijen? Mësma jep shpijen duke, se me bu me ravon, mësma jep kërkuj shpijen mësja jep. Qo të shpija jeme? Kompir. Qik! U bëku të arreta? Qe? Bono, shtëpija juaj. E. Home. Klak. Si boss. E kësa ke bëjtë shpija, Dardi mora të vish. O, pas ku më advancet lockpick e, mirë puna. Oj, ljop, se kom ble këtu të Dardi, e kom ble one në të majtë, në gjithë me Dardin. Jo këtu, pa be që onin shpitem, ja më burë. O, përgjën është A i ki lak 35 glasa, 57 irona. Ta kërgjës, kom lak, sena ta kërgjës, nuk dynë. Po, të mi e të inventorin tem ta kallon ty. Dvynja ka to sena ty, pakjen. Na, po tam. A ma më zgabon kërkujt me alon. Jo, ola, gjoma si kom të zi. Më zgabon kërkujt me alon ata, shpijen se, po përshem, po përishkem. Ko është me hinë shpitem e jo, pa ma kajt atë non që thujmë na. Hecë rush, hajde. Rëna, po vjen t'i him njësi shpejt, kështu ishta provojnë? Hajde të apartament gjem. E rindar. A shkojmë noj maska. Qëto më dhemi? Rënë, prit në vish pak se këtë mu fërcu, t'i edin qështu situata këtë. Mëse pra kirin rush, ku gjështi, unë e mirë në me kërë. Me vjell kjerën? U shpek kjerë për thë ba. Në një zëndi brit. Në një zëndi brit. Shë në rritja, më shme qëtë të një clothing store. E bona mutin. E kështë mujtë në qëtë një clothing store. You wanna go to the clothing store? Okej. Ku më shyrë? Pse bre. Një më taksion? Me e kin aftë në. Me e kin aftë. Okej, numërë. Ja, ti falë më se praj kun s'livres. Nalu? Po du me thonë. Del pikire. Thank you. Aja, s'le vresëm. Kuret jull. A polici, ta një më takë se i ki. Deli mjeshtë, a një mire ka polici, se ka për të ty polici me quti ku dush. Ik, mëse e kem ka budi, shka ma. A një stanë të më të bo. O bandash, bëje. A pe të shita ka për mjeshtë? A pe ka... A po e një më mërë një. A ti si e për për naftë. Me lak i që shala mbër më murë, se ty i bërë e koma të dertën e. Ti e për vësh pumpë. Sa për ish lak pa tun? Me tun lak me nitro për shkondejnë 280 qështu. Je, ma nitro në të gja përdojt një të mrejkë policist. U lak është knatësi me përdojt ka njerë, abden. Po veç që i otë në erët. Po është zotën më shumë. Qashtu? A për shenë se pëtu për gabëjën e këto, abden. Bira. 320 shkon të poshtë, aje së është knatësia është. E musha. Po e musha, ma është përdu me ditë sa... sa ko mush. Pak e ke mush, pak e ke mush. 25 litra më do këto, sa e qita? Ja, ma. Mi e mërë e shtetë se full të koka se ju i kem, ajde. Vesh pak. Ec mërë e, që kam jemi me të tëra me dorë, ec. Fa i. A bu dalë, vla, jo kam su dora njerit. U bu ka pësu, më disë që më ka bësh prej. Para me në një qati, veç 700 like a i kini bëhej. Që është tur me arle? Apo a delkejt lak, delkejt lak. A ditë është tur ja këtu normal kështë, a të murim një stage. Ue, u ka sa faq buka. A ki thik lak me muro stage-ën? Që? A ku që të rëtore? Hajt. Nuk ka kajt buka. Nuk ka kajt buka? Nuk ka dojnë. Që lak shakiri ka e... Që shumë dhe në stage pa armis? Alla lak një altina o kështë dasht, ashtë gjenta. E që shumë në me morën stage-in pa armë? E bje një thik lak. Po. Sa policia është na i në bridge. Jo pëse s'na i në bridge, se jam mirë si më stage-in fill. Jo. E, pëbleni kësi altije prak që është me gozhda kështu.
Po, jo, mara se s'ki pluma, është ashtu. Qa ka lidhje burr, po e përdojnë vend të altisa, po këptan? Nje, nje. Hajt, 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 hajt. Espanjolo. Hajt ishtu. Merët ishtu. Opa. Kume t'kjer, hajt ishtu. Qe, qe, knej, knej. Alo. Banda thika, kalashi. Qa kjo? Përdore? Qete, qete jashtë dhe përdore si janë, qe. Durtan. Qete jashtë. Jashtë të kom, t'ja s'pëshe. Jo, a s'pëshe. Ane, mira. Ki probleme internet t'i rrës? Una? Tete, jo se une, jo. A, që jo ne këshiri me njana, unë s'ta prishi. Mire, që gjithë, bon? Ku me gjithë, bon? Bon, ka pëtash kemi po senet krap. Gjithë, më përshkër, bon. Që e të vajshë në bineshën, a të vajshë, a të vajshë? Jeni është ku me gjithë një stage në tash. Qa? Në me vëllë lakë kur ma mirë, s'ku më potë, s'ku më të rrjetë. O, njërë që ty, o, qaj. Bosi, ej! Jo. Sa më ki njerë, ej, o, ti bandash. Më në vëllë. Në pësia du të mjekë për qytetit ka. O, më në qështë. Jo, ka të shumë. Mjekë më të e shumë burë. Së mëjme dhjetë bonkën në modë, qatë. Në të mënë. Allaj, i rëzikshëm bëndi, a? Në valoj. Po janë njës të pënu, ta shenë të bo para ata, se dhe e të kjerë. Shonsa s'ki me gjithë në hësëjsh. Këri po të i dhja? Amo si për test në e kopim. Ja, të i të këri pa. Nëzërët që ato, hej. Ajtë ma po, hajtë shyre. Në që tash? Po. Ua, vrill! Vrella e këtu, vrell! Qka i? Por me tapicerot kjerë, sigur si ka rrua të. A ta ka tapicerot ka rrike bjo? Po. E, a si këtu. Vrella, o këtu vrella. O dek, vrella. O dek? Premea? Numre e të teftimit. Po, ka dek që një 3-4 vjetës është. 28. Ko me morë më shtënjonin me kap, di që është bërë. Do me dhonë 28. Që bakën e kap. 28. Fa, mërë bashkirë, të kom jaranë, bërë se të shakop, mërë baka. A, baka, mërë. Ej, baka. Nuk është kam bëndi qka kirë, jam unë është bravarë me vizh di qka? Qa ke bon kërë? Se di. Qërë e mrapa, te ka rikat mrapa? Durta, dhe të vaj. Jo, dhe të mërë bëshpak. Vishpak, bëz, vishpak. Baka, ka rikat e mrapa, ta di qka si në regull. Hinir mrena? Jo, a? Si e pas njerë? Baka karrika të mërënda, nuk jam kur të syshtë të punu ish. Nuk kem shumë punë me dy baka, 2 minuta atë kem t'je. Po mjen, po mjen shumë kesh. Mëse se për t'mala, më t'jem. To e mora mënyrë njërzore, une. E cilë ja këshen dhogën, e di se nga shta zbën me mërë këta, po këta këm dëst. Kjo mekanik, gjutna. Kë kem të tyrë, po e kanë atë mekanikën tjetër. Po du me provu i shto, se po du me dalë për litësma. A përshet, që është të këm drejtë dritët? Ja, po shien, baka, mashallah. Më të kemo. Fantasit të këm po dritët. Ku e rën? Te market jem. Ja, pas kësit një farret, ja? Që jemë të marketit të marinat, kemë rënë? Ani, hajt ec! Po mom ma i përbër gengë. Shumë shkejt, mor e ripër mërë dhe veç. Ripër është, për ty jo këta qëtë. Hajde baka që t'ja armen Kristina. Mas t'na një vret fort. Ishala, më banë mërë vla, ishala. Uaj, kem shqit kjerën. Zdi qa bo. Rruj, rruj, ik. Vesh një lockpik e kem, nëse më shkejt që kjo lockpik i hangrëm. Ej. Ej. Nalu? Po bo, as mus pa qit... Hajde, del! As mus pa qit ka armën, qo bo... Ej, s'po bo me dal. Provo dhe her? Tash ti, prit? Hajde! As tash? Ju a? Del mëre pe kjerit! Provo shtash? O,
kjo është një i mirë. Çe ona, çe ona. Lem mu. Kjo është. Çe. O, kjo është një i mirë, se gjon as një zez këta, o vllazën. Një i mirë se gjon gjon. A dhe këtu, a dhe këtu, që t'jallë t'inkuj, që t'jallë t'inkuj. Durnat. I kronë që njëna? A dhe krena, e. Kjo visho test që aty, kjo test. Po, la boni. A dhe krena, a dhe krena. U bë muti, u bë muti. Hmm? U bë muti, s'kom lëk piko. Kënë e në qëtë hamburger është. Kjo se paskëm. Ku ku. A pa, lejti. Mo brellak, orën! Që për s'u dash me dalë? Që se më s'kona vjetë që e kjerin, delti kush jashtë. A dhe boni e preki, pa ju thonë. Me bahën jam lockpick. Që është la prish advanced lockpick, ja? Prishet? Gjotën? U prish advanced lockpick, ila ka? E një lockpick, e një lockpick. A bon lockpick? Qka, i zbanë mre? Mërë, të provoj. Kuuu, sva ti mal? Po jo. Qysh me bombra advanced lockpickin? Po mërë, po më isha la lockpick. Po shalojnë. Po ty bëshem të e bu. Më sëm rej, po të thëm! Bëj, po të bëj. A një deli ashtë që aty, tik, si si jeti për atë pun? Ue, bo una. Për me? Na? Jo, hec, a përdo lockpikin. Ik, ik, ama lockpikin. Hec. Ama si zdinti, zdinti këto sene, bës. O, hec, hec. Po që shtu na kanë thonë, bre, o, që shtu na kanë thonë. Tavash, jo, hec këtu, hec këtu, e, am, afra mu. Afra mu, a bandash. Bakaru jo ti, baka jo, jo, baka ti jo. Ama? Ik të ashti. Që shtu më kanë thonë, bre. E, policia, policia, policia. Jo, mas edhe policia, ku erdhe na, e qësht e detin ata. E, Fildu ka shku alarm, ja? Ti e ki pravu, bandash. Me e këma i cëmbre e lujt a bor. Ja, që kjo është veç me mes, ndryshe s'ka, veç me mes është. Ku sa sajnë, e kam e trot robera, e kam trot alumina. E shumë e zërë për qëja. Së të repalet sa vraj, po s'ka pare me gjujt. Shëndetim, shëndetim, shëndetim. Shëndet. Ja, po të më hongër bo, këse... Jem shumë keq. Jem ja, jem se një zhë bukë, rajt. Qësh përshim ka di me bomëre? Qin herë të e provu. Hajde, të shtash një kësha bu, në bët herë. E bon laka? Unë që është tejtë? Qatje! Eee, zëtëre për eee! Nërsi juve qatim du t'me ongër diçka, po më falni. Më falni për policinë. E të mni. Më falni qatim. E të mni, ej. Kja stage të piju, ej. O, adi se është tjerova prej si u hek shkja transit lëkpiki, ja pësën? E të mni mërë? Okej. Po vetu e nije. Hajtë falj. Jo, nërmoj, jo, nërmoj. A po njeni? Ska shonë së tome po heq. Nuk e kom gabu. Albania. E të nije. Hello guys. Aron, si jetoni? Si jetoni, aron. Do të rëvëlet. Ta moj të rëvëlet, që të së shkënë njët. Hej, sa është e kanini, sa? Pa. Qëta është, pa? Qa buti, qa du të nëjë? Por që është të nëhonë e njët. Qa ti du të nëhonë, është kërkoj falje. Qa ju kërë? Një vëtim? Basë farë për shfa një vëtim, i e ki fjallën. Për shfa një vëtimi e ki fjallin, bës? Pasoj në vjallë shqetoria, zdi. I reno, reno. Po ta qëtë ty që o vjallë shqetoria. Jo. Reno, reno. Që asim të pukur gjë, përshë po rrimë si njerës. Djem. A bëm një vej diçka shot juve? E shpravoj diçka? Kene në halë ti për në stegja, ja. Po që asë përshë? Në qështë. Po zërë që me ndërë kalorës, zë një bërit. A, që ati, a për shumë. A se te po altina e që rrua, për në me ditë. Try combination. 9106. Enter. A së përdo këtë altia? 3-2-1. Enter. A të pravaj të stage, a të pravaj? Papa, gjash. Në është të bënë. Në është të do këtë namaz. Do funksionu është. Që është du është ti? Zëtni, qërë. Mëse prava që të ne e kryme punën, qëto nave që më ka doj me ikë, bës. Sens për ebë ka shqitoria. Me pa di që qështu si shahin. Vesh doj me dojnë bisujt, me në ustejgjin, bëni qka duni me to, sa kem vëra. Ua, teke, shfar kusht teke. Zotni, kalim t'le. Kalim t'le, pas pak sa që sene. Pa, t'i zer, pa, kalosha, pa. Ljak, do bo, funa për t'i zer. Një kesh, a, okej. Ja, në një, pa, bu. Rëna t'a vëzit ju, në ljak.
Hai ta luzit eu ne vici da pak. Du mi shti e netra lak, du me provu netra. A, luzit e pak. A, jeti? Të majtë. Që u stage? Ka stage non që majtë. Që, normal që shtu zbën qati, amo... Deshtem... E që e mërë me këto. Qa porin mërë? Mërë me to. Po, që le kërë në ati, bandash. Qa porin mërë lak? I mërë a ku gjesh. Vale se zdi da me shtin përën. Lak, a të provej një cent që e këmë su? A më muj me të shtu, lak. Vesh më të më për shkerën. Që më? Ba, kajt në anam. Më të më për shkerën, me mund. A të provej? Po shka. Më të më për shkerën. A vesh të përrisin të mjeka? Tëra. Oh, oh, Allah, të cëllën fore atë e prëgur. Oh, rëvjo, rënë. Rënë, rëvjo. Jak, rëziko, pa shaloj, muj mungullak. E hangrëm, e hangrëm. Që, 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 që. Që. Ndulla? Bravo, lek. Ndulla? Ej, më paqë cëllë jesë në kapime, ku mbo, lek? E të mërik. Në të lera i mërë të një mëllam. Ha, dhe në kërë shokë e sjeti përri. A po, ku përri kërë? Po, vëzit me kadale se u jem të pije. Elak, elak, e sa du me bërështë. O, elak, porsë zotë, porsë elak. Elak, porsë bandë, elak. He, ma lef të knosë, elak. Lef të ashtë jo edhe pak. A bën. O, elak, lef! Ibrahim, faleminderit. Që kështë më foli, kështë më foli. O, elak, ru, elak. O, e shpirti, op, op, op. U, elak. Kështë një tërë, na. E ka shli u një tërë. Ku janë, mërë? Vëllja. Oh, s'ka po nitrë, pom! Ibrahim, u knoqa! Oh, masëm dhe këtë, oh, masëm, masëm! Detetronon, detetronon, detetronon! Ik, finja, finja! Oh, jo, prej not, ljak! Kuuu, oh, ma! Vish universal! Ha, ljak, ti vedi për çka! Ku ja futi a femo gërë? O 4 i ko... O, ma thej, bo, ma thej! O, rën 4 i ko... Një, o, nga nëll! Zimënon, 4 i ko... Në rënë të mire? Hëëë, ma të saluk, bre! Që tjetë të prit tua? What? Ja, ja, fa kërë. O, kërë të partonule. A patrullim? Nein, bre, junga man! Ku me ditë sa i ka dalë radarja ti... A, lak të poshtë! Pe, lak, shpar t'ja ku ngu, lak, ha? Mas i kem. Po, ha? Ish duke, ish duke. Heee! Fute, fute një tërë, fute një tërë. Shko, lak, po lë njëkëm! O, ja, Nisa, o, stres, stres, jo, stres. Unë dhja për një e shtu dikoj. Se, ljak? Bosh, mërë s'na shojnë, mërë vit. Easy, mërë ljak, easy! Easy, ljak! Në t'ing një më këma, ikë një më këmali, ide. Nësë në bosh, zëmi. Po, vjenë në bosh, o, ljop. Mërë në shko për pjesë. Shme kjerën, shme kjerën. Eshtina një të ljak, edhe një eshtina dhe mloj. Ruj, ruj, ljak, ndro. Ndro, ndro me rronin, ndro me rronin. Vëzit, ljak. I bërë një të rëngivë. Vëzit, ljak, vëzit. Espanjole. Të bëllo fikë. Ka... Por t'ja këmë qëtë qëtë, ja. Ku po të ripirë? Ripier bot. Vesh të mekaniki bot. Vesh të mekaniki bot.
Ishte që është kjo, da? Mekanikin e. Kështu. Pa, më vete, pa. Ljak, pëtë japi një të rëndran? E kom, e kom. Jo, mu ma kje api. Ama mu, ama mu. Ose pa moj. Ama mu, ama mu, el. Shuj, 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 qërë përri. Po s'po muj, veç pak, s'po muj. O t'ka pa. Ljak, pa, ljak. Qësh më s'mune shama nitrën? Që, që. Kështu të bitë cigare, o bandash. Qësh më duhe nitrë, ej? Që më qëtë? Me ajlët të poshtë. Kujtë e lash. Ajlët që bërë. A ta lash, ljak. Më bajtë që të lele, po, po. Kështë pra, kështë një grimë, këma këma. Ta është lakë një të pjetë, për. Delë për para, delë për para, lakë edhe jepja. F1 edhe vehicle, ndro ka rripen. Përdi, përdi, lakë, po ngulej. Po ka vjen, o ka vjen, për. Mu ma kje, po bandash. Kjo ka djen lakë, shako mi bone. Ta bëj juz. Smune. Bra lakë, bra lakë. Po ka hu bugi da pa. U shkoj mi me pesa asta. Ata shtin ke pek, ata shtin ke pek. Shtin ke pek, bravo bre. E sa i meçëm. Pa. Ka dolim ti ka si meçëm. A ma shtin ke pek? E kam shtin ke pek. Ua qëllë. Dhe qëllë tabi, vesh tabi qëllë. Që polici mëra, polici kjo? Po, what? Ka du që kë polici? Kjo kjo mëra të në njëk? Kjo të më shtas pejt, vetë pejt. Që tjetë të të pejtuaj? Kjo të patrëllu, kjo të patrëllu. Kjo pëj dje, që të në pejt. Ka ka bëhet me shumë ka kuptaj? Ai poliție cu contort per forțe mlec. Dacă cu cât mi-e noi pioca pe eu sfuga. Ai cam ai tele iube pioca? Që ki polici që o të patrullu? Më në rejnë vështë kohë allo që kemë. E vetë që qytetë do këtë. Da, e shumë. Do këtë, këtë këtë qytetë, këtë. Qa që me në farë që hongra që shua? Gjabë me mullek, a? Mhm. E lejlek. Që ki polici? U këthi, ej! Që da? Polici, po t'ive, që kur t'vene? A ti këso këtyre? Se... Na pa nejme, o bandash. Jo, ka kolo shkullja. Jo, jo, ka kolo shkullja. Mhm. Po, Gjosa që na kolo të dhe kjerës, ta shkej. Ja, ja. Ja. Apo, pili kari cigore. Pili kari cigore, ashtu e atë që mullë për akoll. A po në gjithmoni? Asnafto. O, për në kallë, për në kallë, abudal, për në kallë me mitrë. Ajë, qërët e noftë, ajë së putut në mësë për dje, mësë për kallën, bre. A jo, bërë zë kavit qëtë. Jo, jo, djetë një, onë tjetër, onë tjetër. Mira, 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 super, o, mira se në tonë e kallë. Mirë, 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 Tony, you can hold 70 litra, të shku 71? Ja, ja, se 71. Ati hold, se ty futja. Bane 3 let, bane 3 let. Se 71, për shemë, ti mujtish mi qitë kejtë. E qitë 71, ti se ne asit ma. 4 dojtë shku ba. Espanjala. Që a lëhë që ka flaka? Tu, që ka flaka. Që a kamër që ati ke flak? Hajde një, për shemë, për shemë. A e prek i x-ina? Ua, ki e, ko budal, që kur të përsa. Ua, ik, ik, a ik! Ik për budal! Push, far! German budal, German kol! O, se goj. A e budal, jak? Jo, budal. Leshtë me në lonë që aty të pesë, ej! A
Po, unë minua që shkë, ajo jam shpërthen direkt e ajo që. Nësë është normal? Ka ndërështë e kjerën që të njapë. Në është ako të mëresit kjerit, mëresit edhe... Flaka. Policia nuk përmduken të furt, pa shalojnë. Jo, lasë, në është du të mështi nga rështë kjerën, ej. Jo, është është, dhe më është një nga është mëse të bëhet tja ka? Në është, është përtovë, së përdi. Po ne i mëse... Ku pa kërë atë? Që më djatës? Lebe, leje se bëllë fort. Pa i fort, laka, mos... Në këmë qëtë, që shtë më në stop. Lebe, më thëvë, më thëvë. E ke dorë për vështiku! Po dje madhe me hi, po lecë nuk vjetë kukush. I qa ka blinë një, jej. Parkirat e mirë se nuk bënë. Lëp t'a vjellë, oj lëp t'a vjellë, oj lëp t'a vjellë, oj lëp. Lëp t'a vjellë, oj lëp. Ej, bëma qatë lockpikin, ej. Mishpa, s'pon të. Ki një lockpikin? To është. A da në mire shtore, ok, qatë asë. Po erë njëri, po shtore. Durt na. Ka vini njëri, ka vini pjot. Tu mbolja. O, me t'mola dhe po vini. Po e mëse, ndaj lak ato, për të morën sa? Nëshë, nëshë, pëse lak? A, puna policisa? Po, dhe, për e ka. Komë dhe tjetëri një me, të morën? E dhe që shumë të tërojnë të teshat. E komë dhe tjetëri, në hajde atësivim. A dhe hapën për këtë vetë, nërmat po? Bëjt dhe se të asine. Ko që apën vej e bukur, a, pa shalojmë. Që jam, morën? Shumë me e mirë se jam, ja, shumë me e mirë se jam, ja. E vitit, e vitit, e vitit, e Prek e fel e këti? Prek e fel e këti? Hajtë se kjo e prek më bën kjerë i mu dhe dy të një mjerë. Berej, pas të një kësën e. Je ka rënë. Ama lak të kështë? Ama pas ka gjyqë. Ama lak të shë? Kjellak. Ama lak? Ska më në. Ma mut! O, më pësle vërë të bandash. Mut German! Ama farzoni që e gjallë. Sa më në janë në burë. A je gati, ej! A se shku... A e nek se shka... Po ti se ki qelë, tjo! A, pa që... Jo, bre! Po unë ti se ki qelë, unë e kom qelë! Kapun, pra, mut! Kapun! Nalë... Gjë mu më shedë! Ja, be, ja, një nëzare me vejnë tonë, nek, shumë ta! Ja, ma kështu, të këllë... Që do në vëzit një rëndje, pja... Haj, lak, ti merë i stonë, laj, një me vejnë, tjetër, tjetër... Jo, me qëfar t'jo ik, me qëton, lak... Tjetër në vish! O, jo, lak, jo, ik, hec... Që e mërë ato tjetër një? Që kam duhet, lak, se, nej, muhesh... Që në me shtë... A, të mërë doli me ato tjetër në pak? Me cilin, me vëmvit... Po, se kom ato këtu, lak? A, një e shkujnë të mori, me, se gjyshtë ka pojtë bëj kjarë, hec... Ka, qëfa budale, o, zë, qëfa budale... A, një e shkujnë, kjo është... Qa t'i qënë, hajde. Ishtim bërë dhe pëllitës me përbu pak, pa shalloj, nej. Hajde, pa që përbu. Ani për të përbu qëllë qëtë me nej, pro pak, a përden? Ma të manikero në mutë. Alla hile e përbuim pak pëllitësin qëti. Ka herë si më bërë pëllitë, për nuk di, për nuk kom harruj. I kom harruj, kom harru sene. Nuk ka sene, njërë, mërë. Nuk përbu kiti dhjo në i sene me njëk. O, qa i shaknoqe, i thuja, i thu! Hajtë, tu i dikuj në letë gjithë në i sen, bro. Sa interesant, pa e par ku kjerin mirë, pa e par ku kjerin mirë nuk u bëjke. Tu i kjitit, hajtë e vjetë në marketin, në shpudojmë tu i me përru policinë. Që e shtu, vëtë është? Që du të mu drejtu ka kjeri, e avem shumë, shumë e forë që kjo, a? A ne apohim qati pak, hajde vojim pak polic. Rën apohim dytej, a du t'mihin e ikon diskarda? Pashallojn, pashallojn ta fustik. Kujt, kujna, ha?
Adrian, se dușmin rej, te ia să duc. Aki pliuma, aki pliuma, haide, haide, e cu vădat. Haide, vezi să aprobăi pac, puteți. Ei, bur. Vezi să aprobăi, vezi pac. Da, da, uim. Po, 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 hi, po, hi. Ciao, te as nimi like as ikini bo. Jo, për nai sen, vish piu kalt zej. Jo, kështu më qaunin, a uni. Jo, më qaunin, më su kërset. A mo ish pëtu mi u kalzu që as nimi like as ikini bo. Eh. E tani po thuni, po më shkruuni aty në Instagram, o, prizat zotit hen live. Tu, ni like s'mu ni u ma bo. Marrë më të të njarë, mëre. E as më shkruajnë a gjen dispatch më s'fol të. Sa du të bin dispatch, a? Qa menove te. Ha që bin dispatch, bo. A të shkrim dispatch, e. Charlo, ne gjatë të kote. One e s'jem, one e s'jem, one e s'jem pëllit, one e s'jem pëllit. Skall signer paske, hade. Shka dak? Skall signer kje. A me hin dispatch, a? Pinjë të hajtë pëllit. Kun është taj dispatch, s'pë di une? Dispatch një, pëshe. Posht. Kejt poshta? Të dho me gjumit, apo? Dispatch një, po. Unë i thëm të dho me gjumit, këtë dispatch një. O lakë shu, du me ta përkëty, lakë, që nështë me resh. Apo më bën mu, lakë? Nisë. Ja mujt. Ja s'moj. A shë zotën s'o kam e qëtë qëto? Kitë po është marë t'ja, kje rolën e pricitë, po. Mëse ki bo hajtë. Kitë po është, po. Kitë po është, a kam e qëtë AFK dhe më e qëmë. Vanilla, Dynastia, Benis, MS. Këmë di farë serveri ka inë. Këmë e shërë, se ku e hila ti? Kome di për serveri ka një. Kome di për serveri ka një. Më falni se të kjo më konë në 5 star. Më falni amanet. Në 5 star të kjo më kora. Jo. Ishme të më stu të me po për shtë takë mre. Ned, ned, o vish. U më falni po shtë jala, ishte bëj për shtë takë. A du të me po për shtë takë, a? Po, shkone, për hajtë, i bërë nëj full. A, i lakë se bëj full. A mo, s'ki kalcajnë, vish, hajtë. Shkone Hajtë se du të me qumit rejtë, teja shatë e ujh. Puna. Për shëndetje. Ta shbohet muti qati këtu. Që ma një emni, nej. Shaban, kumlaj. Emni në kom, baba. Për shëndetje kolega Ullot. Për shëndetje, për shëndetje. Ja, ja, Ullot. Ta kemë zonë pak. Laka po vje me. Shënë lejtë, për të dojtë, ka të një, për shëndetje kolega. Da, në, në, për shëndetje. Unë jam vishë me vëzit parkirja në esensë, më shumë së... Lek, së rritë për më kërë. Hajde, lek, mërëm se... E, që shmi hek shtu senet që pëm dalin bre troper aferë më kërë, qenë këtu? Onash, aktiv police, qenë këtu, lek, që shmi hek? Më falë, kolegë, a më në shumë kallëzu që shmi hek shtu? Së mëj pakeshë në qati, vallaj! Nuk mëj, nuk mëj pakeshë! Nuk muj, edini, nuk muj, nuk ka mundësi. Nuk muj. Jëm përbal legionit. Përësori, ma. Nuk muj që ati, nuk muj me nejtë serios, pashra një alasit të vasën. Qipë sa pare kemë njerë. A kom telefon? Po paskom, jes paskom. Nuk ati dhe më ditë avullat. A mo, ajni të vrejt i shka t'jema. Që qështu ku pëllit zënë, troper, unë e të kem troper. Dë më thonë, polici maj mollin të tyra. Po da shka mu lidh me radio. Shaban kumpiri, së të ka ka kërka. Pe, lis lak. Slash. Marë mësë mësë matral. Troper i bjen, po po e di, unë i shka i bjen. Kolega e të ardhë. Po. Kërgjën. Shkëm se bërët maoj. Kolega e njës. Po. Tu të prejt jam. Ja. Qëto jem para legionit. Jo. Du të pritjem. A jetë e vritë? Po.
prete. A tu ard? What's up, bot? Mirtita? Ce am cam doar de să ne unăș active poliție tramait. Ce aș pe unde ești? Troperium, nașta. Po. Mai e un colonel deja. Pac pe funi troperit. Ce te ești cu șoban cum la ia? Po, șoban să mă fac. Nimă. Șoban cum la ia? Nuk jam Shaban Kumla, po Shaban Kumlaj. Shem, ljo. As për të pëlqena? E shpak, e ke... Po s'di, as që ki borë kalsarin e në kret. Kret. Kërë këndim, hynë dilë nga dhe ty. A me hinë dhe tyrë? Koleg? Kërë? Of, mërë kërë nuk e di, këgna don. E, ale? Hajde. Nuk muaj me qëndru qatë se o pasha një Allah kjeshi, nuk muaj, nuk muaj, nuk... Nuk muaj, nuk... Nuk muaj... Qka me prek? PD, outfit, slothing, qa kjo? Po? Qka me prek? E dhe prek ati buy outfit. Aha. Delete, go back. Prek e PD clothing, I'll buy dress, I won't. Po, tani? Jash, nuk hodi që më grado e vish, më si bëdhe truper atë të deshisione. Hajde, ami numrat. Shkuje het, data 4. Njel, her e ki... Ndroj fljok lak se kesh e ki. Mirë shtu, hajde, pëll. Ti më i të kushja në e në gjyrë t'i shka. Këpë dhe miliona? Psa s'pë pëllqena? Nare u shpak. E ke kapuqin në këshyre, prej ka tjent nëllë, nërë klodhës kapuq. E shpak. Minus. Qërë qëti që e flokë. E, i gjithë të lakë, njërë që dojmë ka të uej. Ako së në qëtë kapuqin do. A e që të kapuqin? A bom pa kapuç, a bom pa kapuç, ljak, për ime? Ja, ja, duhet, duhet. Pse duhet, ljak? Ti ndash me kontru për. Ani që, ljak? A e t'ban qdo? Ja, këpër. A s'ban truper poshë kështu me kom për shemë, la? Ami njërët, ami tjerët, ami tjerët, ami tjerët. Jacket? Jacket, ka të shenë njësë të nëmë. Edhe shkët e 4. Tekstura, njën 4. Hajtë. 4, bërë. 4, bërë. Tjetër? Undershirt, ok. Kja që ki, mërë, kja që ki. Ka të shenë njësë të nëmë, 4. Tekstura, sa njën. Qa është. Undershirt, 7. Pants, 100. Arms? Shoes, 10. Arms, jo, arms nuk duhet. Shoes, 10. E ti pëse ki shoesat, mut? Kon. Arms, gloves. Vejt njerë, s'ki punti me to, shko aksesoriz. Ku është e me shku? Nelt, aksesoriz atje. Shkove? Po. Mask, 149. Po, tjetër? E ta është ti të shka në shaki. Vest 5. Ko vesti këtë? Ko është vesti? Aha. Mirëm, s'ka nevoj më sen. Edhe bags jo një dush. Edhe bags 75. Ku është e bags? Nërë vest. A mu kapuqin të shme lullak? Mi kapuqin më interesant. A duhet kapuqin që sësha? Hajt, heke, heke, s'ka këtë pa lejtë, që t'i. Që t'i është truperët, vësoj që i e. I nëjë se në tjetër. Truperë jam, mësë më shurë dha. Hajde, me kryve, dhe e mune sejtë. Dita, kolik. Mi dita. E në rejtë. Thank you.
Uff, sa të fort ashtu tu e. Parë të lëgë. Po zë t'ni, në regullë. Shkuje, shkuje p list. Qësh? Slash? Shkuje p slash p list. A shkuje? Po. Tash, Opa, jde. Fal. Shkuje call sign, bërë 250, hajt. 220, bërë. Shka tha, shka tha, shka ati shtash? Jush? Aha, 420, ha? 420, a shka tha? 220, bërë. Po? Edhe? Save, pra kjo, edhe font size më ne bën ma të vogël, kanë të majtë. A më duhet kjo me pas në sëpë që shtua? Po, që shtu e shak shën dhe tyrë që do në heke. Qysh me heke në këta? E bën toggle list, anë e majtë poshtë. O kri, bab. Qa bën e te, ma heke kapuqina? Po, në në petë se pa jiri. Ljop, mërë. Ka flok për pa lidhje, zotin e rujtë. E shto flok do miliona, pa të flok... Ashtë e glis, sa kejtë, për jetë. Lej, shto hajtë. Lej... Lej, shto re. Hajde. Ku jenë armët? Hajde. Që se va për një dorat. Jasë për mi. Së për në hi main. Hale, u për një, për një, për një, për një, unë i mja së mundur, hale, hale, hale. E ishim ka dojnë vëzit, kjerë, sa në tjetër. Qati, mësë më këshu një shtash se du të desa të aktivizona. Për ke që njërin, edhe... Tash, blej taser, nightstick, flashlight, glock, pistol ammo, radio, heavy armor, police badge, bodycam, adrenaline, handcuffs, edhe... I fuck. Në mërë dhe është? Edhe i herë. Sa i foka? I foka mëri 2-3 arë, që të duen. Qëfar arë me për dhe glëka? Po. Lej, merë pluma me një dhe paketa i mush, në do këtë një paketa dhe pluma, zi se ka. Po, tjetër? Adrenalin? Radio, ke marë? Radio po, hajde mura tjetër. Police badge. Marr, police badge po, i thok ka ke marr. Body cam? Handcuffs merr. Handcuffs merr dhe po. Qfa se vyne ja? Flashlight? Night po, kësi? Heavy armura meri 3, 4, meri një përdore të një të mesin 3. Po është zote na. Po da. Me taktik është. Miro, që është muim një lockpick e me... Me shua nena. Ja, ja. A? Jo, a? Ani, ani. Sa vuni ti? Sa vuni? Ka tash fëni? Po, ka nani nei kusha. Po, e prej ka fëni? Prej ke radio? Po. A prej ke radio ne? Po, tash? Edhe prej ke caps lock edhe thuj se ne kolegë do katër fëmijë. A prej ke? Përshëndetje kolegë, Shaban Kumllaj këtu. Përshëndetje, Shaban Kumllaj. Shëndetje kumull. O, qati nuk muj. Nuk muj pashani Allah, nuk muj qati. Po, nuk muj qati, nuk muj qati. Nuk muj qati, nuk muj. Nuk muj qati. Njërësi më bunore. Qati. Ku është mëral tia? Miro. A dhe këtë kumull. Kumullan dhe tyrë për pak. Nëre që janë të armë, të e mëqit. Qa dhe vish pak se... Unë e të parë dhe kom glokin, drytin të ezen, trejtin handcuffs, nightstick, edhe i fakën gjarë, pesën. Beqin e lëmë, që të... Edhe i fakën duhet, ku i fakën është që më një mënë që të... Vënin, ku gji? Gjashtë për shemëll... Ajde, zëtëni, ajde, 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 ajde. Ajde. Ajde, pol nga rrë. Aha, vishtim ka dumim su dhe sene që ati. Përshemë nëse ljo është to... Sa? Êshtë... Êshtë për bëjka. Aha. Oke. Që është duhet mërë me gjujtë? Me borë i lotë? Dhe pra për i disë. Ej! A, fa bodale jam e.
Ata markerin tem? Shkin kjarni, hajde, hajde mu. Ku je? Para policis. A je para policis? Ha dhe pëtëm. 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 Ta ban kumë lovi që e përdojrë mërë. Ha dhe shkuj, po. Ha dhe, ha dhe s'lakhtë. Po, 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 po. Ha dhe. As kom kërte emi në? Apo një asit kërte vjetër, apëtën? Po, amo... Ai duhet të vlejë, duhet të shmojnë rajtë. Ama pak ta vëzëti, ama pak. Del. Hajde, ndro. Pepi bore. Lëk peçk. Bane. Skam, aki. Jo. Që s'ki lëk peçk, ai gore ka bëna? Ishtë advanc, për dore advanc. Ama dhe ama advancin. Për dore mëra smora. Kolek! Ama përse se. Ama s'kini, ama s'kini lëk pika. Më ka qëllu me vete. Më s'ka që ka detë lëk pikëse, për në me vëzit ty. Jo, jo. Po dhe që e pësirë sot. Po përpitaj me e. Përpitaj me e. Rruje këtik. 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 Rruje Po është zotën që i tuk iti që e vjetë në një, hajde. Qysh është me qitë për të plusë e këto fore? Këtë më të pinkë, da është të drajtë. Qysh është këto? Dhe zë galorë më. I galorë në të këmi këto. Që që i të fore në mua? Lekë. Që është sport plus i këto foret? Pra keme në, dhe që atë qëtë sport plus. Së plus, atë në ishte dhe. Që të rejtë qëtë. Pra ke, së plus. Shë shë. E kemo sport plus, jo. E di, bre, di. Me që më ka të mi testu, me ojem shtash. Ojem është më këtaj za me një. Këtaj sa me e mirë? Po, po, s'ka heqë oja. Po, nuk e zesh, po këtaj sa me e mirë. E qita s'për. E po. S'to ka i shpeq këtë kërë. Po, po, po. A mu i mi arrit... Me s'ku përës e qësha i zrejt, me s'ku përës. A mu i mi qeveq pak, a mu i mi arrit zoni kolegë e pak? Radio është dhe, këndë në këtë inkësa. E ka s'për t'lus t'esh? E shkëm dhe i bukë më të nejse. Ani, s'to po kallë shumë i shpejt është në. Po kallë shpejt si shto? Po, më rejtë s'kjë gjitë atë alë t'i kipa. S'to t'lus e kom? S'kjë gjitë atë 300 gjardaj shkjë gjitë. Dysin e shtavoj t'jem. A t'ja shtim një tërët? Ta ban sigur kjerë e tjera të ka shku. Full tune. O mu të të masit atë kjerën tjetër. Që di mërë? Ato, tropera dhe që i takon. Ato... A i kallë tërdi... I rjetëri. Lekë që, kam del një alë ti? Që po të? Mop. Qati like për qati, më mësja ka një bëllen. A, të shkër gjundi kështë marrë, hajtë shkër. A, shkër? Që të apike, mëse... Qështë duhet me thonë radio, kështë kam... Kënë shumë gjatë, kënë shumë gjatë. Qështë duhet me thonë një? Hajtë, ta thonë mëne kërinë. Hajtë? Dhe 76, 10, 13, plus një. Dhe 76, 2008... Lej të rizorë të të lejtë të lejtë për një dërë. Lej të rizorë të lejtë për një dërë. Lej të rizorë të lejtë për një dërë.
Gabim. Po të zimë sirena të vish. Po të zimë sirena të më na myt. Na falë një shuatë. Dhe ka konej të në këtës? Po shkojmë vjede shqitore. Jo këtë. U, hajna të shkojmë jo. U, vjede shqitores. Që shështë për vjede shqitores? 10-16, 10-16. 10-16, 10-16? Ka shot një kërë në rast. Ja, dhe të gjithë në vajtë. Vez ma dhe knej. Nëjë se atë gjithë, shtë edhe në lejtë kështë në vajtë. Lëk se ti e djetë se e kom të runë një asfalt krejtë. E së plus të bërë me i këtaj zële. Edhe i këtë mu më vëgjë. E, dhe i këtë mu më vëgjë. E, dhe i këtë mu më vëgjë. Të dollë të Padal, padal, o, vys! Padal. Vys në sëqe, dhe vys sëqe. Ka orë të drejtë. A më nida. Ma tjetër të pusht. Nëse? Vys sëqe. Ka dole pushe ka bëllak? Nuk pa i zërë për manë. Ura për i ka kjesë atër. Ujë strejtë të trupët. A për ka rështë. Vys në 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 Seksi është. A do të ndihë gjithë. Bench. Ka me rrëtër drej, ne i ka të shkallë të dhe të qërë tjetër. Ta është njëra të... Ej! Njëra për mi. Njëra që të dhe. Jo mi mu. Ajde për box collection. Po ndek, në momentin jem të fasat të si së... Në i një me vogël be? Ik, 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 A jetë të bofti pa? Ta, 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 Ik mëre ik, edhe një ako me vëzitu, ne ik! Dhe dhe kostumë si këtë. Hatë mërë ma shpejtja këthe. Kjerë jamësht, ma qëve kjerë rrët. Kjerë rrët. Shute poshtë, këne në... ...ka garosh dha kuqe. Qëta është të shku pa gjithësi? Kulli ik se po të të ljohë. Hajt, vëzitë se... Po të hadreqi... Po që përthejesh, po të hadreqi. Mas apartamentet... Apartamentet... Shko më të shke dhjetë e situës tjetëra? Shko, shko. Televizioni këtë. Unë t'kallëzaj ku janë, më sasime. Këtë pini cigare janë. Alo, së të jesë të gjëjtë cigare. Qëta është në kështë dhe spitali. Në pasu më cigare? Ja, në autostrofë, në drejta, me nesra. Qenë, lakë qenë shtu sene që pëmë dalim bre? Së pasu të cigare, uuuu! Përshëndetje, kolegë. Përshëndetje. Kjo e fukële? Kjo e një vjetë. Kjo e robëri, kolegë. Kjo e robëri, ja? Star. Kjo e ka bëhët në reshtash. A në shprejnë në ti tjera, në në shkujtë. Në të vjetë situja tjetër, është kjo? Që që shkujtë të mëre? Ma të shkujtë të purë, kërgote. Dhe që kjo vjetë janë të qopa në vjetë. What? Po të njënë për mështë jemë. Qa e në shtu lakë, qa e në shtu të kushët, ej? Qa e në vjedhe tjera, më në në të një këta. E që shfar vjedhe jenë këto lakë? Ka në i kështat vjedhe është ti. Po këtë gjurë me omë, një kështë... Aha, qëta në ka një ka? A e ki një qasi adrenalin me apë? Këtë një. Së kam duhet, jo vazhda, vazhda, hajtë. Te ju t'ulli, qëta është jem Ta këshim rroni qa shëfejës qati. Ma shumë për njëna i stresu më nësë kjo. Që e në zoni pa shalë. Që janë nitrën, e, që janë nitrën qati, që janë nitrën. Ta që për mas të anë, që me të anë komë. I në mërë. Ko është me na i, ka i zëkë mëse bërë. Një një atës. Rionën këtonë në tjetër.
Ja ka s'pomun në nxana. Jesh, që këm bëtë pjesë. Mane mëne s'pjes mëne. Më shvesh me s'pjes rri. Sa një tre ka kjo vla. Që ta qatë jo në dhe losat. Ja, në gërë që s'pjes. Po, që aty e njiva, unë e në vjerin e njiva. Dëllosa tjene. Ani pas ka punë si për si sa dush që ati. Si për lec. Pas ka punë sa doni. Ja mas për mi japën asi kom sa se si majnë menë atëm. Kolek, ku jene? Në sa shpër mendin jem në asfalt. Autostradje. Okej, kolek. Okej. Sa e rjezat. Hrë rëndë se... Shë. O, prite kolegë, prite bre! Që këtë rokë kemi nga dytësh. Sëm për qenë këtë propozitje. Dhe të ma qita të kjerën e tërperit mu. Zë është një i këllitis, është rallojnë. Veqon që mëjësës, problem është. Rëna kina i sen se e bëndihem fërti së su, Alek. Po ka më rishë sërin që i këne e bre? Shtinë në kipek, vazhdo shtinë në kipek. Po rrë, këj, bre. Hajt, hajt. Sa është, në rrë? Vazhdo për më stanin, hajt, hajt, desa tërë zona. Shu. Ka njësë në tërgullu. A da është në në nërbita, në rëtua përde në Austrada vjetë. Do të mësu s'ta komë, sa se s'mëj, e bëjmot. E bëjmot qatë, e dini. Nësë t'ja këtë se 654, 24, 21, përshëndetje, kolik. Përshëndetje. Përshëndetje. Ku sa të rjezat? Si që ato baroni heqë Allah. A kish pas mund të i nëj kolik marrë më marrë të... Në zonë një. Ku je, kolik? Të parku i legionet. Okej. Në park, atët në rrasë të ndës janë. Ta shtë i din. Okej. Në mas të ndës. Ullak e ullak u të kej. Stani se tash t'i din kismet. Në dikë një thonë që të mi motivu pak se... Ljak e dhe pak edhe urzova. Ljak e dhe me t'i apy e me u ta, që me bo? E ma një... Ma vje e ka kolega. Kolega ka nevoj për përfëndësime pak që tu nëse kish pas mundësi t'i kush jemi afer legjone. Kuj e kolega, unë jam ke legjone t'i afer. Oke, jemi t'u vazhdu ka apartmenti s'ta shti. Dënesh ku jeni bre? A që t'ashtu? Për 2 minuta t'i afer. Janë të gjithë të garanti kush. Mullak, të shtiklat jenë, të shtiklat zëtni. Të shtiklat. Se një që t'ven. Ku kolega? Të shtiklat. Qatë të venë, zëtëni. Ja se përqëm në gjibjet. Në një kufisio. Ama bre një fakt. A e ki ka legu afer vanilët? Ama një fakt, ja. Bo, këtë zil. O, jo i fakt, po ama një kësi, adrenalinë, sajnë këtu. Dore, atë kërë striti, janë të e vjetë dy veza. Ani hej shqyre dhe një... A qëta është ti map mulla, kej, a bën? A të darë më ti? Qëka, koleg? O, koleg, a ti ndje, kej, që aborën e... Koleg, a ki i fakt, a qenë këto adrenalin, a ki për mu? Adrenalin, po me koleg tonë. Faleminirës, koleg. Merë. Koleg, ko jeni kumë?
Në regull. Faleminderit, bos. Faleminderit. Kuene? Normalu pe ce vrei? Asi jam. Lak çu, çu lak fikere, çu ej. Jeni për momentin jam. Rën. Tonga. Ana kai. A dhe një dëndë së fronë një mëna bre se një kohë me kumë si. Ua rën! Qërë kjerë në konë? Qërë me lakë të vëziti? Qërë me lakë të vëziti? Qërë me lakë të vëziti më së të marë kjerë të emë lakë! Po së në merë kjerë të shënë në rejqë. Qërë shënë në rejqë i lakë? Dërë me në rejqë, dhe me konë kiti me të në rejqë. Qërë shmërë dhe me konë kiti më në rejqë kjerë? Ja, kam jeni nati. Shhh, për du la, për du pëllet s'me vëzit hënes, për du me më vëzit pëllet. Kolega Ardit më më të shkollin në radio qytetit. Ti e tërper, po dhe e unë jem tërper, me pas kjeri ma qmejta, po. E, unë jem tërper, po. Nuk është të lihush, më në vëzit. Unë e du të me pas kjeri ma të fëqishën pak. Shkjo është i tërpera, që o bretë ti. Shkjo është i tërpera, va? E, që kush e ka ma të madhë kjeri në ashtë të dyrë? Salo si ka qindo kësë për një të një. Spanë me në në. U e të shumë të më në rogë, ne. Moshëna. Moshë, moshë, së ka banë, moshë. Së më pëllqenë mu kjo kjerë, së kjerë e policisë. Qasin e budunit, barë. Shpitali mbe veç pak, se edhe në rotë. O dhe mërë në të esëllon një kohë me pëllhyva. E tash me jetë. I marë. Le ose mu shë veqa. Unë gullë vërdë për mitë të jeshova. Officer down, krik. Officer down. Oh, ej, look! Officer down, se në qina ona djemre. Oh, hajde pisat. Ej, në lukë të qoti! Në lukë të pëka hitu të, ej! Kolik, që u bo mërë, e? Pasha Allah, në lukë! Kolik ish fosë mundësi, kur djetë i lirë marë. Qërë, të ardhjem rrugës. Kolik, që më të në? Qëka ndohë dhe qoti stash të notën që s'ko më ujtë në fletë sante? S'ko me mujt, nuk ko me mujt me flejtë sonë të besom njej. Në luk të ka mëjmë diqka. Më të rritë rrubi mash. A di sa kesh i fokusu me ej! E qka ndodhi mërë s'po di? Tre fotër shtotra për të ndajt kare të një përshëndetit gjithë. Përshëndetit. Vej në Lian, cëla pump? S'po di pse vla? Occupational venue, I don't know. A kanë e rafta ke të përlejt. Is the right, për po. Qa krisi për qati? Full e ke mush? Nuk e kilon atë senen. To robbery. Këtu o kolek të engrëms. Për një mëj njerë këto. O, kolek. Mëjim. Kjo të rrë gjithë gudarë. Po vjetë kjo shqitore, koleg. Oh, ui, koleg, se në qina na i koleg, jaroni, amik, që në spital! Koleg! Koleg, të ju shumë spital, jam. Ma shpejt, koleg, se përna. O, ndonë shumë me ty. Kanë gju bume? Bume kanë gju? Sa i mish kjo kërë, zët! O, koleg! Fa kjerë kjo koleg? Koleg, dhe si ato drita që dojnë. Kjerë i... Sherifa. Një një koleg shumë e shumë. E, a këtu... Koleg, këtë që tojnët për një sekundë të jena? Që këtu? Një, mes këtë që tojnë. Shur shakirin e trupere, që të koke? Qa t'ja po frynira ka jo? Për një me po ves? Tire? Apo frynira, apo vjen shqie në i sen, se ka në vallohi... Vallazen... Ku shi që shto kjo mrena, ej?
ku të na shumej. Që ati që fatë kërësitit ka mojë, pasha Allah. Amo, amo. Ka patë që që qartë mërë loki mërë. Vete mërë që një ka punë tjek? Uaj, Lirian, për mëjshë, ej. Uaj, koleg. O, mënësh, më zdel. Nuk t'i qa ka përshë. Uaj, koleg, bre. Ami. O, livret e në desa të qëtë gjellë, vërta. O, o, më kikau për mu. Bo, 60, hajnë më shumë, la. Qëtë të të urja? Kështë të gjithë, la? Kolek, bom të këtë me dole me një të i stejë, dhe me se... Qekin. Kolek, të dalim të flogë. Në arre që në kuptani. No, basic. Marri. Oficial Jacker në të. Koleg, a jeni mirë? Po, koleg, që mojë? Rëna, më në më mërë. A, ki po, e përse të më zinë qëta shti. Që dhe koleg është i lirë, dikon në rrasë legjioni së? O, no, no, hajde vitë mërë në koleg, që ka koleg, Jack. Që ju i keqaj, hajde? Që, koleg? Jam, po, për asë që ujë. Koleg, të lidhër, a, dhe ne kush këmë shumë kjerë, jam se këmë kallë? Impound, kuj. Impound. O, pëse më arrestuve mërej? Kolek, më arrestuve mërej? Ti arrestuve. Girl away. O, Jack, em të armës marë. Qa arrestuve? Nëse i rëve. Nëse i rëve. Nëse i rëve. Nëse i rëve. Fred, kadet. Fred njerë t'i qujmë, shtata ne. Kadet. Nëse i arrestuve. Kadet, hëpë, Fred, pëjtë bëj. Haj, Fred, që t'i kadet. Fred, t'i impoundi që këtë në kakao. Ma le t'i rënë qilë. Kështë preshte kështë. Do më t'am shirë. Shell. Basta ka përshkira. Mori era për të një vëzit të shumë qëpërë. Letim së qëtë që përë në marrë në shka policiju në parë zotë. Një kallë qëtë. Pa që në ka kallë. Anë në pëndë. Kjo është i kallë. Kusë në kjerë. Kolega, po atë e farë kamionja? Që është të drejtë. Vazhdo. Që të në djetë është Black Marketi. Po? Kolega, dhe shpo. Ale mirë s'këllik. Eje, që të përmazë. Kërë ishtë ta? Po thune e kanë qita? O, me orë mjë mori li. Po, ajde. Kolik? Ma? Qa bone? A ka ven që të me ardhë me juve? Po, mërë që s'ka ven? Nuk ban, jo. Nuk ban me ardhë të lepërit. Qfar dhe tyre është kjo dosi? Tesha, si t'njej paska? Sheriff është. Sheriffa? Sheriff i qkafit? Nuk ban në botoj kërri. Ta dy. Sheriff i qkafit je? Sheriff i qytetit. Sheriff i qytetit, fajnë njësë. Fajnë njësë. Fajnë njësë, në vishë me trollë, se në sen tjetë e zdi. Kushe shkyrë Ka dhe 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 Ku ka store rëbëri? 10-9-10 Nuk di që ka bot Qasti nuk di që ka bot pasha Pasha Allahin Shumë është të vjetë ajo Të vjetë janë, që të vjetë janë Fyshtë pak se është dhe menajt, vispa Me më tërë Në t'i fa? Marja Pa që është jam t'i fa mërë Ka mira ishe Që ndjath O, ndjath Kam si Me motor janë dy vej Ndjath, qatë ndjath, qëraj Ndjath O, ndjath të thi Qëraj Qëraj O, shërit, kështu me i manga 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 Të ne për mjot të nejë, rrë. O, te, kolega me e kësi kërë... Të vetë, rrëmës! Ej! O, rrëna, i për nërmaj? Opa, i për bëna për një. Opa, i për nëmune pishë për masë, allo. Vazhdo, lej. Koleg, jemi...
Jemi ndjek, ju lutem. Jemi në autostradë Desandës. Në qashkë. Mos paqo lakso, mos paqo. Trazekshem tuk e, po shjebi ftyre. Hec, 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 hec. Bili lakstina për në kumë përëmët. Pa, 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 mashallah, sa polizë. Trazekshem. A bën lokacionin? Po, Del Piero. Kolegë, bën në bëjë vijen? Qëtë një mëtë? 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 Laka e është polic, t'lutëm. Hem. 3-4 u lafe një gëmë sot, jirë, të në një dhe. Laka frontal që, laka që, laka që, laka që, laka që, laka që, laka që, Allah, po qëtë e Allah, po qëtë e në gumë përëm? Që të menjë ka rrëvë, ka? Më e vrëma shme e shkoj të duon? Ma shpete ka e, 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 O, shi ku hini, e, qëfa buti, a? Shkoj e koleg. Ku ku shfa biruci u hi, a? Qëra, i lak, djatas, djatas, u, shu djatas. Nade, nësë për nade qëto? Nade e lërmat. E nësë ku hini? A ishin ma motor të kusha? Që, lak, a njështa? Drejt qëto. Të vej, ta ma motor, se si ti posh në ali. I kam, unë i kam që, Vespucci Boulevard, i kam e ndi. Në Vespucci, e kide? E. Ku nga tjeta? Në ali qëto, në ali. Me një sënë të varë në shpi. Po është nëjë. Shme djema më s'ja u troli ma shumë se pasha allojnë më qesin për të tyre, nuk uzej, nuk uzej. Gjë e senka, senka. Senka, e? Lek, që në të mojmë rrugën, lek, që në të mojmë rrugën. Bane, të dhe i dhe. Kironë, më në morë në nashë për të i të kjerë. Ku je? Të shvitoli. Ku ku qatë, të shumë ka morë. Ja të vetë marë, se unë ja ka shvitali. Ma shko. Që në lehtë më rrugë në e kuqe. Që në lehtë më rrugë në se këta vazhdojnë. Dhe se ta marri kjarë, se kështu s'po bajka. Po më vjenë në munim po më vjenë. A ka 7-8 shtirë qëto jem të legioni. Lek shë 7-10 që? Ma që të më qëllë? Jem të e njek një përshej. A ka një motor në që? Të janë të shqitoria qëto? Lek shë 7-10 që lek. Të shqitoria të vanima? 7-10 të ndima? Po e... Të vani i ba? Së ka malen me vëzit? Të legjoni ka mejt e bardë. Ty bëllë e këta desh, sa është halo asë njësë në zanin. Këtë marrë me vëzitën e së qara pa të në zonën njësh. Ku e në gëllet? Me se rrima është do, budal. Po është do kështë kërra bërë në, anë në e rejtë i gjithë shumë bërë. Së merë për me të shumë. Ku e ka dalë lak? E, rrëja shto. Po vlash, dhe sekundë ka vjedhë qitoria. Një sultan të ka ka këtur rrëpër. Shmija bëgë me qitë glëk? Tu i kja më shtash. O të rrëpër, që ka? Ku e në gëzirë? Që, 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 Mra në nga është një shtashtë. Mra në nga është? Një kam shtë. Jena 10-10 tash me sultani dhe shqytore. Vërë e një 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 shqytore. Vërë e Ja më bëna nërvat qati, nuk mëj, nuk mëj. A te përëm qik pido po letë, shumë të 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 e lëmë të, këtë e. E marë shumë se jëzës, bërë, motherfucker. O, këta e me si kiroa, që këta... Këta e shkës të ura bërë ti e të rëbërë. Këta... Këta e një mirë upë qatë. E dhe shkëve nga të e mëse. Apo jene dhe nëshit të mësej? Po njim! Po shë të u gjuh? Se më rëmjë dhejt një mëlejt, o po nëse gjuh?
A i këpë dhe një më të arë, ja? Ta shë marë banën e shumë shvejt. Bre, një gabim aty, më zbërtet më dhe, hajtë Allah. Po vazhdojmë në këtë atë jetit. Vazhdojmë një dhe malë një që atë jetit, lega, nësë pëse. Rapsim, tum, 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 drejte. Po prish, po prish më shtu topa. Tani se zgaloj u kombe. Pa, na do vjet. A kona e shëti më mërë dhe gjithë shtu. Laki marilonga dhe. Jem të po ato më vjetë shtu. Ka pësut? A ki jenë që jo të më matara? Po. A e që më nabro gëzirë, hajde. Hajde, hajde, në qesh më sa, me... Në që vëshë? Po, në që vëshë është? Në që vëshë i bardë. E, me, o, të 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 Po vjetë ka shqitoria, po vjetë ka, po vjetë ka shqitoria gjithë sekunda, djemë. A dhe kërë i ka një të rrasë, sa ka kërë në shpejtë, djemë? Kolega, po një pak e në tërë. Kolega. Rorë dhe ku që e bote. Po të janë. Që ja, skuta. Të pisë o zritë në Më sen që do personat e njejtë. Sa një serje dhe një eksharë? 2. A po vjetë ti po pasur e keqë, sojë, sujë në do shumë. Po vjetë, sujë në raport, për një eksharë, 4 vjetë në një më të vishë. Personat e të? Zë dhë në miliar rovë, për një gjemë. Hajdi së të 2 që të 2 atë e dhe në rejë. Në njek një komet e kushe. Në të nga gjuhë më dhe vëtë. Arë, taj kolegi lirë? Rocky ka pakjat. Në së buje? Arë, taj kolegi lirë? A dhe një më në se... Pas, mojmë të jem të u mirë me një mangu. Në të nga njek një komet e kushe. Ma të umë janë në shpitalion. Mi ikë të spacionim. Do një e kënë unë e përvijë dhe shtyres. Ma me Më së më vëllë akështë të së rëzbëllosh, më së më vëllë.
Edhe që kjo bale shpej. Shko vit njëri. E që me bote pas eje? Jo qati mjesh për ty gomat nuk bën. Jo që s'bën, bën amo. Mas me bën aty tash ti 100% me fitu policia. Vëdem, edhe këta që lujnë ta pak du me fitu, jo vesh policia. Po përta me e të. Më në shte mjesh për ty gomat për shama, vëdem. E që përse? What? Pa të misi dhe të njën, dhe 4 euro, dhe Vete bërë, ej, hajde ne! Qa po më shtu pësoj nani? Hajde ne bërë! Po marë? Je përshësht prej këtë spejtë e jepi gata për. Qa më një? Kysh? Jërës, fulla unë! Po shmulli? Qërje, pa nore dhe mush nga pa? Me kënore dhe mush nga, po... Edha mi moran. Të dhe kote shtë nëm... Pak pali, dhe zdo sekund mu vjedh marketi dine. Zdo sekund po vjedh ka marketi, zdo sekund do. Së më nëshme jetë ule. Të është një besëm që shpartaj kufa. Së më nëshme një. Ja, dhe mua mërë me e heqështë. Lërjan, për që atë? Dhe lek... Edhe prishtonë, ne, e prishtonë. A da lejë, si thëmë si kjo është shumë i dopë të kje. Afro mu. Esta është ka me hi për i me. Ka me hi për i me, së nështë. Po ngrejnë nga ka qka? Drejt ka vazhdo, që gjatës? Nga të ti. Shka mi gjyjtë të tjemi? Po i lër jam. A, eken, eken. Eken, eken, eken. Eken, eken, eken. Sko shansë a ish. Fol gëli. Ti a jetu e po që... Këtu bac një... Fole Gjek. Jo një po 10 shiturë e për njerë po vjetë kanë. Dhe të polit s'hapin edhe njës qëqë e ta qëri. Gjatës, what? A, lë shuna, jo qëri e ta. Filur janë, e të më një bret? Lëk palorë ma e ty njekëtë. Po, një zëmëni, o, djem. Po, po. Po, po, po. Shkos për fëllë një. Po, ti të fullë në Discord dhe na jenë të fullë në radio lëve. Po, një do në Discord për fëllë, ti më dëshmë më përgjit në Discord. Po, së dita që i të fullë në radio lëve. E, që atë e, për dëmë, se të në qiti ku. Po, që të jem. Një do ardit. Që është në Fort, fort. Vlo, po në vetë e njekë, se në kërkosh. Pa lidi vlo, po jem ka të tëmë. E vetë shqitore për njerën ka si jem. Jo, pra ato s'ka dertë, tamë... Që s'ka dertë një polis një, a? Jo, po në lo të përfetamë në hajti në asë këtë, të të mardë, të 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 O, është nëjë kolegi i mirë në mërë të stacionit. Lakit, qëshedim sa pare i kem, ose sa e kem rogën? Ha? E qëshedim, qësh... Polis, du më thonë vishë për hava, ha? Po. Polis për hava, a po? Ashtë i gërdoj. O kolega, mund të njone marrë Jack, a mund të marrë pak tuk e të tari lartë? A dhe të spitoli.
Qam t'ishti ishte parën bo, këta ik pëdal. Ik t'i thëm... T'i thëm kidit nëshmani... T'i thëm nëshmani kjerë, se kështu... Mas që i satin t'u silë me kjerë... A përdoj nëshan që i rrëu ka qështu? Jo, me qështu. Që dhe më shumë? Vesla ju dukën regull që Te bon ka e modhe Qysh? Vesla ju dukën regull që ajo Shko te bon ka e modhe lak? Ta zhëlloj ti me po prejk qek, shumë më duon Le, Jack, më tajtë Shumë kërë e kërën, po des, jara, po qështë së përmoj e vla Edhe o nuk jam për përles djema se bona nervoz flishtë dhe Tani, ja e shoj dikon, jam shoj dikush Jem ka pritoj Ja po, aty një herë rrokem një pa hiri. Koja e nonë viçi si anisi me kohën ashtu. S'po kam qejf ashtu. E kam rrezik ashtu fort. Son boj kam pagu be, kthe me mur. Ik, ik. Shten aty, e kishtin ashtu kirrin kesh. Jo më mu po ma kurtum çet to. Po po pe zgjeli pe i kesh, po në tym të bën? Bon, këfutja. Shko bon, behëve, hajtë po vrëve. Da kam bon mund të lef ne, po. Të vinë në sistem, shvitat. Po i zdejti qit, hajtë, futja, së po qeshtë. Hajtë, ishë një stacion. Shkojmë, po mduket, shkojmë të bon ka modhe njerë, prit. Shtë e përshka? Për shkët e bon ka mo? Më dokë më tha njoni që aty më në shremur e rrugën Jo me Që shtë më tha të ashtë të di? Në rrugën, po kem ne E jesë rrugën e këti Po, që e A te me rështo, Jack, se së kam bërë më të kërë një 1.000 euro që... që 3 orë për lica? Po në vanë A në së shtë këtë kesh, më të më cena, mo Apo më njëni? Po Ajë, anë kanë, ju kanë hupa ta me minë që kështë Kuto Që ta shë ka fulle? Qa që kështë e kuqë e policisë Shko një të mekaniku Shko një andru qyre Qa? Në më kështë e ka ndru A që kjo kjerë nuk të koj kështë valoj të që shtë di Këpë që të sportilës e që kjo tire Pa të të njës nërku Në drejtja në mekaniku të shoj me këshyri, mëse në shku me janë ndry në gjyrën kjerët. Vajtë ka atare që kam më bëjtë pojnë në këta. A, dhe lëkë. A, dhëtë me këti kjerë, në? Po, bëjtë që ndër mu shnafë, të një ndër për në. Ku me mu shnafë? A, dhe. Dhe e ka të itin këtë? Mushna, hajë, plejë, këtë. Këtë të shingë në rëmë. A kilë që rëken? Ja, këtë të shingë në rëmë, hajë. Këtë të zëtë. Këtë të policia, dhe. Me S, të një mështë një, hajë. O dalë, mërë e ka dalë. Dhe në këtë. Ku e lën kjerin? Sheref! Shkën, shkën, brej. Uja! A ka pagu parkin qaj që e ka lën kjerin? Na falbës. Bravës, bravës. Do të parku, të me pagu. Nuk e ka lën kërkosh kjerin këto, dhe që kërkë të pita është të vetë. Të banejnë pa unë që. Edhe ku që një kjerin apo rrug banejnë pa unë, mësë i lën një ashtë të. Ukurit banejnë. Dhe të mja bo off-duty, ja? Më ka shku dje puna hot-shoti, se këm dash në maru një alti. Tolja. Që që shku del shamore? Rën, se këm këtu. A të përbaba, po duen me që më të urinë... Që shku shkon me dal, mëre, pi... Kësajnë, që shku shkon me dal, qati? Që shku shkon me dal, pi të tyre? Dhe që shkate një, që shku shkon? Jo. Dhe të... Nishtë në lojtë arbët në dhe këtë
210. Faleminderit koleg. 10-4-2. 10-4-2. Ton koleg. 10-4-2 të koka. Qati. Po më vjen shumë keq që më duhet me dalë qështu, po edhe jem ka shkoj. Ku je e brat? Po po shoj pak. Po du mi bolle dhe senes, po kom qef mi bolle në stream. Po du pak, vish pak me pushu pak e trunin o vdini. Penali në ashtalaj si mi pa lidhje, po në vjen shumë keq. 220 të apërton 10-42. Nesër, nashta jam live stream para dite, nashta jam live stream para dite, nuk e di sakt, po ma si të kohi se kjeroqa, është vada, është kidi, ka gjasa që e bojmë në roleplay, kështu të mirë diçka. Djema më sarroni me bo subscribe, se e kam një moni shumë gjithë do dite ma tepër, falim derit, Allah e shpërblefit mira. Shqim kispet me live streamin e radhës, deri atëherë, ju falim dërej shumë. Shumë.